Mirëmbrëma nderuar televizionist, mirë se erdhët në programin Studio e Hapur. Unë jam Vasilit. Do të fillojmë këtë hënë, që është e hëna e duelit, siç e dini ju, duke folur për një temë shumë të rëndësishme, për mua, për ju, për të gjithë. Do të flasim për paratë. Do të flasim për paratë, do të flasim për ekonominë, do të flasim për buxhetin, edhe kryesisht në fund vit, kur flasim për buxhetin, mendja na shkon tek taksa, TVSH-ja, biznesi i vogël, biznesi i madh. Në fakt të fund vitit tema kryesore ka qenë pikërisht biznesi i vogël në mënyrë të veçantë, me idenë për të futur edhe ai në skemën e pagesës të TVSH-s. Për këtë dhe të tjera, infrastrukturën, ekonominë përgjithësi, do të flasim sot në një duel shumë të rëndësishëm. Unë ua prezantoj më njëherë, me mua është Spaho, deputet i Partisë Demokratike, kryetar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Faleminderit që jeni me mua zoti Spaho. Bushati, deputet i Partisë Socialiste. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Faleminderit Bushati. Spaho në lidhje të drejt për drejt nga një studio paralele, dekan i Fakultetit Ekonomik Universiteti Luarasi. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit që do jeni me ne për të na ofruar edhe ekspertizën tuaj shkencore. Faleminderit. Përpara se të fillojmë bisedën në studio, në 60 sekonda, shumë qartë dhe me një gjuhë gazetareske dhe jo të drujnë për ekonomistësh, do të ndiqni të rejat e fundit, le të quajmë kështu, rreth buxhetit të fundit që do të prezantohet nga qeveria. Një material i Ervin Totit. Që në fund të muajit tetor, qeveria paraqiti në komisionet parlamentare ligjin për buxhetin e shtetit për vitin 2018. Megjithatë, për shkak të çështjes Tahiri, vëmendja mbi buxhetin duket se u kthye vetëm ditët e fundit. Në komisionet parlamentare, ministri i Financave Arben Mahmetaj, por edhe deputet të mazhorancës, kanë nxjerrë detaje mbi përllogaritin e taksave apo investimet e parashikuara. Ajo çka ka shkaktuar më shumë përplasje mes palëve është përfshirja e biznesit të vogël në skemën e TVSH-s, por edhe skema e re për tatimin e të ardhurave. Si do të ndikojë tek biznesi i vogël përfshirja në skemën e TVSH-s? A do të rritet çmimi i produkteve për konsumatorin? Çfarë efekti do të ketë taksimi i të ardhurave dytësore në shtresën e mesme? Këto janë pyetje që presin ende një përgjigje, ndërkohë që shqiptarët presin të mësojnë nëse gjatë vitit 2018 do të nxjerrin më shumë para nga xhepi në formën e taksave apo jo. Qëndrojmë tek ma e parë dhe duket se është edhe ajo më sensitive. Pikërisht e biznesi vogël dhe futja e tij në skemën e pagesës të TVSH-s. Pse u mor ky vendim? Po, faleminderit. Në fakt, duhet të them që buxheti i vitit 2018 është një progresion normal i një gjendje ekonomike që më në fund e pas Shqipërinë të largohet nga kriza ekonomike dhe më në fund po flasim për një zhvillim dhe një trend rritës të ekonomisë të stabilizuar. Kuptohet që projekt buxheti është ligji më i rëndësishëm i mazhorancës, ka mbështetjen maksimale, ashtu siç ka dhe opozitën maksimale nga minoranca. Unë nuk pres që minoranca të bashkohet me buxhetin, sepse do ishte vetvrasje, aq më tepër politikisht patjetër, dhe duke qenë se është ligji më i rëndësishëm i mazhorancës. Kuptohet, respektoj dhe kryetarin e grupit Partisë Demokratike, një ekonomist që është dhe në komisionin tonë, por e di që në këto raste, pra vendimi politik e përthyen logjikën ekonomike, aq më tepër ka gravitetin e një opozite e cila do ta kthejë sidomos buxhetin në një situatë politike për të shfrytzuar. Duhet kemi parasysh që buxheti për qytetarët është njësoj si diagnoza apo si një vizitë tek një mjek apo një doktor, dhe pavarësisht se çfarë ka trupi njeriu, doktori thjesht përcakton parametrat kryesor. Pra ekonomia shqiptare nuk është e shtetit, nuk është e Partisë Socialiste, nuk është e mazhorancës, është e gjitha aktorëve në treg. Ku jepen parametrat kryesor të këtij pacienti, pra që është ekonomia shqiptare, dhe ne pak a shumë japim disa parametra kryesor ku ne mendojmë se duke një diagnozë gabuar ishte fatale apo jo? Pacienti është i shëndetshëm, kështu që nuk mendoj që ne kemi ndërmend na vdesim duar pacienti, aq më tepër që ekonomia ka një trend rritje të kënaqshëm, 4%, pra duhet ta kam llafin që buxheti nuk është vetëm i mazhorancës, është gjendja e ekonomisë shqiptare, pra gjithë bizneseve, si dhe biznesi ku jemi këtu sot, apo shumë biznese tjera, të cilat performojnë në një rend të caktuar. Atë që ka në dorë qeverisja, përveç se përcakton termat kryesor, pra si po shkon rritja ekonomike, sa është deficiti buxhetor, ku është borxhi, vendos gjithashtu dhe të orientoj investimet në infrastrukturë, merret me shëndetësinë, merret me
arsimin, me gjykatat, me policin, pra gjithë infrastrukturën që duhet një shteti për të funksionuar. Dhe ne mendojmë që Shqipëria në vitin 2018 nuk flitet më për krizë, ka parametrat mirë ekonomik, kemi rritje 4%, kemi deficit buxhetor që është 2 herë më i vogël se rritja ekonomike, pra kemi një përgjegjësi fiskale të admirueshme qeverisjes dhe nuk është vetëm një premtim bosh apo një situatë ëndre, sepse e ka treguar që në 2 vitet që shkuan, deficiti buxhetor ka qenë në po këto terma. Pra, nuk është se do parashikoj një situatë që nuk ka për të ndodhur dhe është over optimistik, si quhet, apo shumë optimiste, thjesht për të rritur. Që bëhemi më të drejtë për drejtë, shpjegimi nevojshëm dhe ju falenderoj. Qëndrojmë tek problematika e parë që kanë ngritur grupet e interesit, analistët e buxhetit, ekonomistë e të tjerë. Futja e biznesit të vogël në TVSH. Pse u mor ky vendim? Kjo është një nga diskutimet, në fakt. Pak a shumë mund tjetë tek ato që quhen më të debatuar këto kohë dhe në media. Ka një trend, një progresion normal ekonomia. Në vitin 2008 kam përshtypjen, në mazhoranca atëre Partia Demokratike e uli limitin nga 8 milion lekë të reja në 5 milion lekë të reja. Pra e gjitha bëhet për të ullur informalitetin, pra për të formalizuar ekonomin. Pra janë bizneset të cilat nuk deklarojnë tatimin mbi vlerën e shtuar. Dhe kjo bëhet në radhë të parë për të formalizuar ekonomin. Nuk bëhet nuk është rast rritje taksash, nuk është as për t'i bërë presion bizneseve të vogla. Ne si forcë e majt kemi qenë pro bizneseve të vogla, kemi hequr fare tatim fitimin në këto bizneset të vogla, i kemi mbështetur dhe me tatimin progresiv, pra kush fiton më shumë, paguan më shumë. Mendojmë që ne jemi gati si administrat, ky është mendimi jon, i mazhorancës, që i kemi sot kushtet që ta formalizojmë dhe më shumë ekonomin. Kjo nuk do ndikoj as në rritjen e të çmimeve dhe ato biznese që janë të ndershme dhe në dritë të diellit vetëm do përfitojnë nga kjo konkurrencë ndershme. Kaq është e gjitha. Argumenti i parë? Tani të them 2 fjalë në përgjithësi për buxhetin, meqense edhe kolegu hyri në përcaktime politike. Nëse do të ngelemi në përcaktimet politike, unë mendoj që një është karakteristike këtij buxheti, karakteristikë thelbësore, që ndërsa këto 2 vitet e fundit vëndi dhe ekonomia njohon një kanabizim masiv, me buxhetin e 2018-s, me disa masa që janë propozuar, sipas Partisë Demokratike, po kalojmë në fazën e pastrimit parave të mbledhura nga kanabisi. Veçanërisht 2 lëvizje që janë ndërmarrë, që janë tipike të fushës pastrimit parave. E para, përjashtimi nga taksat i industrisë hoteliere, për 10 vjetë, heqja e taksës infrastrukturës, së dyti për këta dhe së treti ulja e masës të TVSH-s, por për këtë mendoj që përfitojnë edhe operatorët e vegjël të industrisë turistike. Pra kjo është një nga masat për të kanalizuar gjithë masën e parave në industrinë turistike. Është në çdo manual të pastrimit parave, kur jemi në situata të tilla si kjo është Shqipërisë, e para gjë që ndërmerret është orientimi i parave ilegale drejt industrisë hoteliere. Së dyti është projekti $1 miliard apo euro që e kanë anoncuar prej kohësh, i cili gjithashtu do të shërbej, sidomos pjesa që po orientojnë infrastrukturë, do të shërbej si një mbulesë për futjen e parave ilegale, ilegjitime në kanal legjitim. Kjo do të shoqërohet edhe me rritjen e lejeve të ndërtimit. Në fakt kemi 2 vite cilët pas një bllokimi tërësor të lejeve të ndërtimit, në vitin e shkuar kemi një 3 fishim të lëshimit të lejeve të ndërtimit dhe e shoqëruar kjo me sistemin bankar shumë të dobët, pa kontroll që ka Shqipëria, të 4 këto element, ndërtimi, masat janë marrë në industrinë turistike, që janë propozuar, projekti $1 miliard dhe së 4-ti sistemi i dobët bankar, do të kontribojnë që gjithë kjo sasi parash që është në qarkullim në mënyrë ilegale të mund të futet në kanalet legale.
Ky është deduksion, apo jo? Mund të quhet një deduksion? Ky nuk është deduksion, ky i referohet fakteve, praktikave si ka ndodhur në të shkuarën. Njëkohësisht ka ndodhur në vende të tjera, ju a thash, gjithë vendet të cilat kanë rënë pre e drogës, faza e dytë ka qenë pastrimi parave. Pastrimi parave është bërë nëpërmjet industrisë hoteliere një, prandaj edhe i hiqet tatimi me fitimin, dhe së dyti nëpërmjet industrisë së ndërtimit në përgjithësi. Shoqëruar kjo me një projekt infrastrukturor prej 1 miliard euro, me fondet e sektorit privat, jo me fondet e buxhetit shtetit, me fondet e sektorit privat. Dhe kur sektori privat ta përfundoi, me kostot që ai gjykon dhe vlerëson, shteti do t'i japi nga buxheti. Kjo është shoqëruar me një sistem bankar, ju thash, së katërti, shumë të dobët, i krijon të gjitha premisat që paraja e akumuluar veçanërisht nga shitja e kanabisit të vitit shkuar dhe ajo që flen nëpër magazina dhe tunele, të mund të futet lehtësisht në kanale zyrtare. Po ju kujtoj edhe diçka që kur parashikoi apo paralajmëroi Partia Demokratike 4 vite më parë që vendi ka rënë pre e elementeve kriminal. Më pas paralajmëruan për kanabizimin. Kur ne thoshim që po transportohet droga me avion, ju na thoshit janë për disinfektimin e mushkonjave. Kur ne thoshim që po përdoren aeroportet ushtarak për transport droge, ju e mohonit dhe qeshtit me ne. Kur tham që radarët mbyllen për të kaluar gomonet me drogë drejt Italis, ju përsëri bënit humor me opozitën. Kemi thënë për kriminalizimin e jashtëzakonshëm të policisë dhe përdorimin e pjesës dërmuese të strukturave të policisë në funksion të kanabizimit të vendit. Gënjyhem ne për këtë. Sot po shikojmë nga deklarimet e elementëve botës kriminale që drejtorët e policive përdoren për të ngarkuar kanabis, për të ngarkuar gomonet, apo jo? Të përgjigjet përpara se të kalojmë atëherë me qytetarët. Mos u çudisni për këtë gjendje. Ne po ju paralajmërojmë, po i themi qytetarëve, me këtë buxhet fillon faza e pastrimit dhe riciklimit parave. Pastaj ato treguesit e tjerë të përgjithshëm, këtu jemi dhe flasim. Dhe nëse do të hyjmë te kjo çështje. Qëndrojmë te kjo e para sepse akuzat që u bët janë të rëndësishme dhe do kalojmë pas do kemi kohë të flasim edhe për të vëshën e biznesit vogël. Faza e riciklimit parave, thot Spaho. Opozita përgjithësisht edhe zoti Basha do të ndjekë më pas në një sër se çfarë. Unë thash që patjetër që nga kryetari i grupit kam respekt i Partisë Demokratike do presim akuza politike. Por e rëndësishme është që sot për herë të parë, zoti Basha ka verbalizuar një opinion, le të themi, apo qëndrim mbi buxhetin e vitit 2018. Pra sot ka dalë, ne kemi gati një muaj që diskutojmë në komisionet të ekonomisë dhe në gjithë komisionet parlamentare mbi projekt buxheti, në gjitha komisionet nuk është diskutuar asnjëherë kjo tezë, le të themi, që është hedhur sot. Mund ta kem dëgjuar edhe një herë kur është folur nga Partia Lëvizja Socialiste për integrim, kur është verbalizuar për herë të parë projekti 1 miliard për investimet publike, është thënë që ky është një projekt për pastrimin e parave. Kështu dëgjuam dhe sot për herë të parë nga zoti Basha, mund të jepni gjithë kronikat, është folur, pra ky është qëndrimi i parë për buxhetin. Mua nuk më duket fare bindës nga ana ekonomike të paktën, pastaj zoti Basha patjetër që duhet të gjejë një kleçk politike për të folur për buxhetin. Në radhë të parë nuk kemi as unë as zoti Spaho sot prokuror apo gjyqtar apo njerëz të drejtësisë që të fillojmë dhe të diskutojmë për akuza të tilla, aq më tepër kur flitet për projekt buxhetin dhe flitet për ekonominë e një shteti. Pra të stigmatizosh sot gjithë ekonominë shqiptare, ta quash ekonominë të kanabisit, biznesin tuaj, biznesin e qytetarëve që na ndjekin, Shqipëria ka një natyrë thellësisht kapitaliste në ekonominë e saj. 27-28 ja 30% e ekonomisë kontrollohet me investimet apo me buxhetin e shtetit. Ndërkohë që vende të tjera, për shembull si Franca, e kanë pjesëmarrjen e shtetit në buxhet 56% e ekonomisë. Dhe të stigmatizosh gjithë bizneset shqiptare që shërbejnë për fasadë biznesit të kanabisit, për mua nuk është drejt në radhë parë me votuesët shqiptarë. E dyta, nuk qëndron si argument pse do duhet ishte vetëm në turizëm dhe s'do ishte në gjithë bizneset.
pse do duhet hiqej... Edhe për ndërtimin. Po pra, dhe për ndërtimin, apo pse do duhet të hiqej tatim fitimi, apo të vëshoja për këto nëse do bëj pastrimi parave, dhe si mund t'i detyrosh kriminalet apo ata që kanë paratë e drogës të investojnë aty ku mendon ti, dhe në qoftë se flasim për investime të turizmit me 5 yje, të cilat duan mbi 100 milion euro për të filluar, mua këto nuk më duken fare argumenta bindës, apo tjetra e sistemit bankar. Sistemi bankar shqiptar është integruar thellësisht me sistemin bankar ndërkombëtar. Kemi parasysh që Shqipëria ka industrinë më të suksesshme dhe më të modernizuar sot në Shqipëri është sistemi bankar. Shumica e bankave janë banka të qëndrueshme me bankat më në shtetet të zhvilluar të Bashkimit Evropian, janë tërësisht në sistemin SWIFT, gjithçka kontrollohet. Jo, është hera e parë që dëgjoj këtë pastrimit parave, kjo ishte diçka e menduar nuk është hera e parë që Zoti Basha sot ka dalë me këtë. Nuk është hera e parë. I nxjerrim ato. Nuk është hera e parë që unë nuk jam prokurori përgjithshëm as kryetar Shishi teza të tilla, nuk është hera e parë. Nuk kanë të bëjnë me ekonominë shqiptare dhe as më tepër. Nuk është hera e parë që artikulojmë teza të tilla, qëndrimi ynë për projektin 1 miliard euro ka qenë i qartë që nga fillimi. Ju sot ishim në komision dhe nuk e thatë për pastrimin e parave. Por sot kemi pasur tjetër çështje. Sot e ka diskutuar Zoti Basha dhe mbas deklarës për shtyp. Jo, e kini gabim. Po unë isha në komision. Të gjitha prononcimet tona. Ja merrni komisioni e peni komplet. Po shikoni kur kemi folur radhën e kaluar, për projektin 1 miliard euro. Kur kemi folur për projektin 1 miliard euro, edhe kur diskutuam për borxhin, edhe kur diskutuam për investimet publike, kemi thënë që ky projekt po borxhi çka ka të bëjë me pastrimin e parave? Borxhi publik çka ka të bëjë me pastrimin e parave? Tani lër ta mbaroj këtë. Nuk shkon kjo ndërhyrje për të prerë fillin e mendimit. Ska problem se duel është le të bëjmë pak edhe debat. Pra ne kemi folur edhe për projektin 1 miliard euro, kemi folur edhe për heqjen e taksave që është klienteliste, favorizim i entourage-it që është rrotull Ramës për të orientuar në fushën e ndërtimeve turistike. Sigurisht, kjo klientel është ajo që është e përfshirë edhe në kriminalizimin e ekonomisë nëpërmjet kanabizimit. Do të thuash, sistemi bankar është i fortë. E pash në Elbasan, kur kapën atë pronarin e një banke me emër në Shqipëri, që mbante 850.000-860.000 euro, por se diljes makinës. Dhe thoshte, po shkoj të ble hekur, i kam të babit, po shkoj po. Po, shikoj e ka relatuar media se në cilën bank ka aksionet, në cilën bank i ka aksionet. Pra po të tregoj se ku jemi, se sa i pjekur është sistemi bankar privat në Shqipëri dhe sa barikat bëhet për larjen e parave. Ju e vini ndyshim që Shqipëria është qendër e pastrimit parave? Europoli e tha para më pak se një muaj në raportin që publikoi, Shqipëria është kthyer në qendër të rëndësishme pastrimit parave. Nuk po themi në një gjë të re këtu. Ne vetë se po flasim për përmasën që ka marrë dhe do të marrë ky fenomen në të ardhmen, kur kjo pjesë parash do tentoj të futet në ekonominë e vendit. Dhe qeveria juaj nëpërmjet politikave që i ka filluar me buxhetin e vitit 2018, po i krijon shtrat të përshtatshëm që këto para të hyjnë dhe të formalizohen. Po ja pra këtë po ju them. Me politika dhe ju përmenda dy politika. Një në industrinë hoteliere, së dyti me projektin 1 miliard euro. Po nuk ka nevojë, domethënë ju thoni që ekonomia është shumë e madhe edhe kjo pjesa është e vogël. 3.5 miliard euro është buxheti, 5 miliard euro është qarkullimi vjetor i kanabisit në Shqipëri. Nuk e ka thënë opozita, e kanë thënë gjithë organizmat ndërkombëtar që merren me të tilla çështje, që na monitorojnë. Në Shqipëri, turnoveri i kanabisit është 5 miliard euro. Është më shumë se buxheti i një vitit Shqipërisë. Është gati një herë e gjysmë më shumë. Kështu që mos u habisni që këto probleme janë kaq prezent dhe kaq e domosdoshme të artikulohen. Doni të shikojmë ndërtimin me kujdes, nuk janë hipoteza, por për këto ka fakte. Janë trefishuar leret e ndërtimit. Me se i ndërtojnë? Ku i gjejnë fondet? Në një kohë që
Ka 2 vite që kreditimi nga sektori bankar ka rënë me 1%. 2017 është 1% më pak se 2016. 2016 që sa po e miratuam në shtator, treguesit përfundimtar, treguesit faktik, ishte 1% më pak se 2015. Atëre, kjo rritje ka që madhe prej 3 fish e lejeve të ndërtimit, me se përballohet. Pse është sekret të thuhet që parat e kanabisit dhe drogës në Shqipëri janë orientuar në industrinë e ndërtimit, që i kthejnë në tulla. Nuk është sekret. Po ju nuk i keni parë të gjithë këta cilët janë përfshirë në tregtinë e kanabisit, kur kapen nga prokuroria dhe nga policia, e para gjë që ju bëhet, për ekonomi, e para gjë që ju bëhet, ju sekuestrojnë pronat dhe dalin me miliona euro pronat të cilat janë ndërtuar me paran e kanabisit, si ku i gjetën fondë? Tre përgjigje. Ja pra që është e mundur këtu. Po pra mirë. Tashi e para se i mbajtë shënim tre çështje. Buxheti thot do përdoret për pastrimin e parave. Tashi jo unë thash buxheti do të përdoret, unë thash politikat që keni ndërmarr, mos e thjesht të zoka aq shumë. Atëre, politikat që keni ndërmarr, disa prej tyre dhe ju përmenda 2 politika, nuk ju ndërprerë. Favorizojnë pikërisht kanalizimin e parave ilegale në formalizim. Nëse do jemi për këta akuzat e mëdhaja, mund të ishin edhe deklaratat e 2 liderëve tanë dhe ne nuk do dilshin flishin fare për ekonomikë, kështu që le të flasim për gjëra më konkrete. Po i kemi dhe ato dhe më pas e transparente. Po pra qartë. Këto janë konkrete. Nëse është vërtet ky argumenti që ka dalë sot nga zoti Basha që buxheti është për pastrimin e parave, një qeveri nuk i duhet fare të vijë deri ke buxheti për pastru paratë, sepse paratë buxheti janë paratë që mblidhen nga taksa paguese dhe investohen në infrastrukturë. Nuk ka të bëj fare me këto paratë që vijnë nga droga. Janë paratë që i mblidhen qytetarëve. Mos bëj lojra fjalësh. Nuk po bëj lojra fjalësh, është dyta. Unë po të them që keni ndërmarrë 2 politika nëpërmjet. Po ato mund të ishin marrë shumë tjera, po ngeli për të sjellë në buxheti. Tipike, cilat synojnë të krijojnë shtrat përshtatshëm për të pasur para. Atëre, kjo xhiro që thotë është 5 miliardë euro. Tash në një ekonomist i Shqipërisë, po më tha Europoli. Ta diskutojmë pra. Një ekonomist i Shqipërisë që është gjithsej 10 miliardë euro, nëse do ishte 5 miliardë euro në treg, nuk ka banka shqiptare nuk ka kaq lek dhe nuk do kishte më lek në xhiro. Janë lek banka këtu, janë lek. Por se diljeve. Se thatë, po në për shtëpia. Po më le ta mbaroj pra se dëgjova. Në për tunele. Po mirë më tash filma policës. Le thonë edhe atje ke makina, nuk kanë qenë 860.000, por kanë qenë 3 herë më shumë. Ato nuk janë për ne të dy tash, le të merren ata të prokurorët. Po ka ca fakte. Komisioni Sigurisë, flasim për ekonominë e ne bazuar mbi të tilla dhëna. Tash po të kishte kaq shumë euro në treg. Japin euro. Po si ra kursi? Që ju se pranoni. Këtu desha me dalë, ja fiks. Si ra kursi? Atëre, nëse se këta thanë që ulët borxhin 2% vetëm me kursin. Ma le ta mbaroj pra. Se ti e di shumë mirë që nuk vlen këto argumenta. Ore, zoti Basha ka dalë sa ditë paktën të kishte pyet juve, Jorita Tabakun, juve, ata të Komisionit Ekonomisë. Domethënë si ka thirrë me ju pyet. Përpiqju të japësh përgjigje me argumenta, jo me tilla. Po të kishte 5 milion, po të kishte 5 miliardë euro në treg, ju dini shumë mirë, që sot euro do ishte 100 lekë në treg. Nuk do ishte ajo që ka qenë, mund të ketë lëvizje 5%. Do futen në treg. Do futen në treg. Ti thot kanë qenë në treg. Po si janë? Po ku ishin këto? Po bën lojra. Po ku ishin? Në momentin që do hyjnë atëherë do shohim që leku do shkojë. Po pse nuk qarkullojnë 5 miliardë euro këtu? Nuk po ta thot opozita Ervin. Nuk po e thon opozita. Këtë ta ka thënë Europoli. Ka bërë vlerësimin e tregut kanabisit në Shqipëri dhe ka thënë në një vit qarkullojnë rreth 5 miliardë euro. Nëse ke kundërshtin e ke me ta. Ajo mund të thotë që vlerën e tregut kur shiten jashtë në Shqipëri. Po kur shiten ku shkojnë ato para? Ku shkojnë pastaj tek origjina këtë? Edhe e treta tash po. Dhe e treta janë lejet e ndërtimit. Tani, ne e dim që kemi pasur një reformë territoriale e cila ka ndryshuar hartën, le të themi, edhe të ndërtimit në Shqipëri. Deri para se të miratojë reforma territoriale, ka pasur një ngërsh të lejeve ndërtimit, dhe në momentin që kemi një pushtet më të përqendruar në 61 bashki, të cilat sot funksionojnë dhe më mirë, edhe në këto bashki është hapur më shumë rrugë lejeve të marrjes ndërtimit, por nuk janë trefishu me 3 herë. Trefishuar. Po pra nuk janë rrit 3 herë. Pastaj edhe diçka tjetër. Ne po marrim sikur qeveria tani i merr edhe i thot atyre kriminalëve hajde investoni në këto që ju them unë. Tash
sikur t'ishin dhe aq budallënj ata dhe të merrshin mend tash dhe thoshin investor në këtë sikur t'ishin aktorë në bursë ata. Kupton, nuk ka sens kjo. Ti thosh tash dhe unë do t'i mësojmë ata janë më të mençur dhe e dinë shumë mirë se si mund ta fusin paranë e kanabisit. Këtë po them, nëse i shumë mirë ata se si e fusin dhe kanë futur. Po pra, sepse gjithë ky bumë ndërtim ti thosh futun ndërtim ose futun në ja e marrim dhe rastin të rastin nëse thoni ju që do shtojnë investimet për këto me pesyje. Mund të ndodhi fatkeqësisht që mos na vi asnjë investim strategjik. Çfarë do thoni pastaj? Që nuk ju dëgjuan kriminalet dhe nuk erdhën të investonin. Pastaj ne po flasim për ca investime. Nëse do të ishte kështu, me firma serioze si puna e Hiltona, Four Seasonsa, Marriott. Përse po e ndërmerrni? Firma kanabiste shumë. Nuk kam parë në një Hilton edhe Marriott ne po ftojmë firma serioze me pesyje dhe nuk kanë ndërtuar dhe kanë ngelur këtu në turizmin shqiptar. Ato 5 gjëra që u ndërtuan në periudhën 92-94 dhe asnjë investitor të huaj nuk kemi prezent për shkak të kësaj situate që keni krijuar. Dhe tash mas nesër do vinë gjithë për herë, thoni ju. Tash që i thamni që s'do keni tatim fitimin dhe të vëshë, do vinë për herë ata. Ore, Hiltoni, me që se po kapesh ke emrat, ky grup njerëzish, të cilët kanë nxjerrë paran, kanë nxjerrë parat nga kanabisi, do të investojnë në turizëm, do të investojnë në ndërtim, do të investojnë dhe në fusha tjera. Pastaj, se kush do t'i menaxhojë ato, është tjetër histori. Okej, një ndërhyrje të dekanit më falë në pasoja fjallës sërish, Mateo Spaho, dekani Fakultetit Ekonomik të Universitetit Luarasi. Besoj në ndoj që deri tani, faleminderit edhe për durimin. Ne jepni një ekspertizë shkencore, pa këmpar, zoti Spaho tha që do të regus pra ullja dividendit apo hyrja 1 miliard euro e projektit të madh e tjerë, janë disa tendenca që kanë ndodhur në gjithë botën, sidomos në vendet që kanë pasur për tendencë pastrimin e parave. E perifrazova në mënyrë shumë bruto. Kush lën mes Europës pastrosh para kështu, se s'është Kuba e viteve 46, dhe këto janë pa lidhje fare. Po pse atëre Europoli thotë që Shqipëria është qendër e pastrimit parave? Po e kishim qyt 5 miliard atë të tregun atë. Pse Europoli e përcakton kështu Shqipërinë? Po pse se than 5 miliard atëre? Shikoj që politikanët janë mjaft të apasionuar në fakt. Ja, do të jap fjalën. Ja, çështja, shikoni, ka shumë aspekte në këtë sens. Përse përket pastrimit të parave, mund të themi që ka shumë vende që quhen paradisa fiskale sot. Nuk kam zënë në studio, regjia, më falë të Spaho, më ndihmoni pak me audio në studio. Më dëgjoni? Po. Ka shumë vende ndryshme që quhen paradisa fiskale sot dhe nuk janë dhe janë natyrisht shumë nga ato brenda Bashkimit Evropian, po flasim për Luksemburgun, për Maltën, për San Marino, të cilat në fakt lejojnë hapjen e shoqërive të ndryshme me një taksë ose me taksa simbolike, le të themi kështu. Dhe janë mënyra indirekte për pastrimin e parave që vijnë nga informaliteti ose shpresojmë jo, por edhe nga kriminaliteti. Ka disa aspekte që duhet nënvizuar, unë besoj se Spari u lidh shpesh biznes i vogël, i cili për bërë një llogari shumë të thjeshtë, janë gjithë ato biznese që kanë të ardhura vjetore nga 2 deri në 5 milion lek dhe do të thotë që në muaj kanë një xhiro prej rreth 300.000 lekësh të reja, ose fitimi është rreth 30 deri në 50.000 lekë të reja, 500.000 lekë të vjetra për të qenë më saktë. Qeveria propozon me futjen e TVSH-s në këtë... Na kalove në një temë tjetër, të pyetur për pastrimin e parave... Do vid aty. Po e lidh. Po i kërkon zbatimin e disa elementeve që janë burokratik me pagesën e TVSH-s, me individ që normalisht nuk është të thënë që të kenë kulturën e duhur për këtë çështje. Dhe natyrisht kjo transferohet në kosto për biznesin e tyre, kosto shtes, kur fitimi nuk është aq i lartë. Përkundrazi. Tani nga krau tjetër, se do ta rimarrim edhe një herë, të vëshëm për biznesin e vogël nuk e kemi konsumuar. Nga krau tjetër, çfarë ndodh? Ndodh që thuhet që TVSH-ja vendoset për të mbyllur skemën në mënyrë të tillë që mos të kemi informalitet, ndërsa nga krau tjetër lejohet investimeve shumë milionshë, siç janë hotelet me pesyje, të cilat mos të paguajnë taksa, pra krijohet një lloj hapësire në këtë
pjesën tjetër për informalitet të mundshëm dhe në një kohë që nuk është e qartë nëse këto yje kush i përcakton, sepse mua më rezulton nga ky projekt buxhet që është vetë qeveria që thot kush do ketë 5, kush do ketë 4. Kështu që nuk është e qartë se kush përcakton këto yje dhe nëse janë investime serioze ose nëse nga krahun tjetër janë miq të filanit ose fistekut. Dhe që mund bëj një ndërhyrje? Shumë të shkurtër. Vetëm shkurt sepse kam një publicitare dhe vazhdojmë flasim. Para 3-4 ditësh dolën këto letrat Paradise Papers, skandal Panama Papers, se ku investojmë parat njerëzit nuk e cakton do t'i thush shkon në Shqipëri. Shumicën e rasteve i investojnë në këto offshore që quhen parajsa fiskale, ku nuk paguajnë as tatime. Nuk po flasim fare për atë, Ervin. Po flasim për paran që është në Shqipëri, e fituar nga kanabisi. Flitet për një ekonomi që shkon nga 8 trilion deri 36 trilion dollar llogaritet, nga 10% e GDP-s botës deri në gjysmën e GDP-s. Po s'ka lidhje me Shqipërinë fare. Mos na ngatro me këtë histori, sepse asnjëri nga ne nuk foli për këtë. Këtë po them se i kanë shumë të thjeshtë të çojnë paratë. Paraja që është në Shqipëri. Se do vinë merrem me opozitën këtu. Paraja që është në Shqipëri e gjeneruar nga kanabisi, ka nevojë të formalizohet. Atëherë, për të formalizuar, duhen ca mekanizma, duhen ca politika. Tani, unë e di që ju nuk e pranoni përgjegjësinë e qeverisë suaj për kanabizimin, dhe nuk pranoni lidhjet e ngushta që ka qeveria juaj me krimin dhe me kanabisin. Pavarësisht se ju doli ministri i brendshëm dhe u ngeli në dorë, ministri më i suksesshëm, ju ngeli në dorë me pemën e kanabisit. Pavarësisht sa ju nuk e pranoni që këtu ka flasim për buxhetin e gjithë. Masivisht para, po këto janë çështje themelore. Këtu ka masivisht para të cilat duan të hyjnë në kanale legale. Po s'kam se cilët janë rrugët. Shkojnë atje në Bahamas dhe bëjnë legale, pa kosto fare. Ose në Shqipëri. Po ti konsulentin e tyre që ata të shkojnë atje. Por praktika ka treguar Praktika ka treguar që këtu në Shqipëri janë legalizuar nëpërmjet sektorit ndërtimit. Këtu në Shqipëri do të legalizohen tani me masat që i keni ofruar ju. Do zoti pas 8 vjetësh bëhet kryeministër. Do ja marrë ato parat atyre pastaj. Pse në fushën e industrisë turistike? Po s'ka sens kjo. Do të legalizohen nëpërmjet projektit 1 miliard euro, i cili është projekt. Po pse se bëjmë 5? Është projekt. Po nuk bëhen kështu llogaritmë tash 1 + 5. Në qoftë se ka ardhur të bësh debat serioz. Po s'është serioze kjo fare, s'ka lidhje me ekonominë. Nëse ka ardhur për debat, përgjigju me argumenta. Po pra, 1 apo 5. Nëse ndihesh ngushtë dhe s'ke se si s'ka lidhje me ekonominë, s'ke se si ti japësh përgjigje, pastaj kërcej kështu 1 apo 5. Zim Basha, deri tani ka vënë ndrukën për buxhetin. Unë këto i them me përgjegjësi. Është konstatim i Europolit, nuk është i imi, nuk është i Partisë Demokratike, që qarkullimi i kanabisit në Shqipëri është 5 miliard euro. Ti nuk e pranon. Po plani 1 miliard, se ishte 5 me 1, pra si e ke bërë këndarjen? 1 miliard do t'ja jepni ju nga nëpërmjet investimeve në infrastrukturë, nëpërmjet investimeve në infrastrukturë, pa i përfshirë në buxhetin e shtetit. Tash nuk ka sens ky muhabet, se s'ka lidhje fare me buxhetin, domethënë. Sensin e 5 miliard apo 1 miliard tash. Sensin e pam kur u mboll Shqipëria me kanabis, sensin e pam kur ju tham që të gjithë strukturat shtetërore, pjesa dërmuese janë të përzira. Ju tham që krimi organizuar dhe qeveria nuk dallohen njëra nga tjetra. Po mi pra, dhe ju doli ministri i brendshëm. E jeni ka pas nga ato. Ju doli ministri i brendshëm, pjesë e një grupi kriminal. Dhe nuk e nxorëm ne. Nuk e nxorëm ne. E nxori prokuroria e Katanjës. Tani s'keni. Po jam prokuror, ti si je prokuror tash. Atë ka drejtësia në dorë tash. Çfarë bisedoni kot? Shiko, puna jote është qeverisje me ju vështirësitë që ke, i kuptoj vështirësitë që ke. Për të dhënë shpjegime për këto, sa kohë që vetë probleme fol. Vetë timonieri i madh e ka të vështirë që t'ju përgjigjet dhe në të shumtën e kohës tani ka gjetur rrugën që i ikën debatit dhe nuk vjen. Dhe nuk je përgjigje. Për shembull, s'na kanë thënë as ministri, as kryeministri, ore si është kjo puna e patentave të Sajmir Tahirit. Po ku e di unë vëlla prokuror, jam na thoni një si qëllon që këto patentat bashkë me një shumë të madhe parash, gjenden plani 1 miliard. Makina e një personi tjetër, jo më nuk janë ke... Dhe që se e kryetar grupi dhe Komision Ekonomist, të flasim për kjo qeveri dhe krimi janë bërë një. Sepse atë që kishit ministrin më të suksesshëm,
Ju doli njeriu më implikuar. Ja thon 50 herë. Do rikthehemi në temë. Do kalojmë në japësi publicitare, do ta vazhdojmë flasim. Me një ministër brendshëm në Evropë që për buxhetin. Dhe me qenë se këtu në studio përmend disa herë, do të shohim se si e kanë trajtuar dhe liderat e dy partive kryesore, Basha dhe Rama, kanë folur sot për buxhet. Do të një skandal tillë dhe mos japi dorë. Rikthehemi në studio, jemi live, mos harroni jemi live edhe në faqen tonë të Facebookut, Eni Vasilit Studio Hapur, live stream në Balkan Web, mund të na shkruani dhe në rrjetet sociale, Eni Vasilit dhe Studio Hapur, mund të dërgoni pyetje, komente, do të flasim më pas edhe për çështjet interesi, siç ishte për shembull TVSH-ja e biznesit vogël. Por qëndrojmë tek çështjet politike për ta mbyllur edhe me këto komente. Ndikim së pari cili ka qenë artikulimi i kryetarit opozitës Bashës në lidhje me buxhetin e Partisë Socialiste, prezantuar projekt buxheti. Edi Rama do të përdor 2018 për të pastruar miliardet e drogës të konsorciumit politiko-kriminalo oligarkik. Projekt buxheti 2018-s, jo vetëm politikisht, por dhe ligjërisht duhet administrohet nga Prokuroria Shqiptare, nga FBI-ja, nga DEA, nga Prokuroria e Italisë dhe Gjermanisë, si një provë ligjore e implikimit të Edi Ramës në trafikun e drogës dhe pastrimit të parave të drogës. Vota jonë natyrisht do të jetë kundër, por ky është vetëm fillimi i një betejë e cila do të zhvillohet në të gjitha frontet dhe do të rrëzojë siç po rrëzojnë një nga një gurët e shahut. Kjo është deklarata e sotme e paradites, më pas dite është përgjigjur dhe Edi Rama. Dëgjojmë çka thënë. Ky projekt, buxheti i vitit 2018, është hapi i parë i madh drejt ndërtimit të Shqipërisë që duam. Ky është një buxhet që investon tek ardhmja. Investon tek rritja e cilësisë së jetesës, tek rritja e punësimit dhe tek forcimi më të ishëm i shtetit. Që pa qëndrime krejtësisht kundërta, një projekt buxhet kriminal, thot në pak fjalë Basha dhe Rama i quan një... E pa shumë të nervozuar kryeministrin edhe fliste me terma të përgjithshme. Njëta gjëra ka thënë edhe kur është folur për kanabizimin e vendit. Rruga e dur, ka thënë. Programi i rilindjes është ai i duri që do ta çojë Shqipërinë në stat 3 dhe e çojë në atë që sot jemi prodhuesi më i madh i kanabisit në Evropë. Apo e mohoni edhe këtë? Bëj një sqarim për buxhetin. Vim ke buxheti pra. Në radhë të parë, qeveria zgjidhet për të punuar, për të qenë në krye detyrës dhe për të vazhduar pavarësisht opozitës dhe argumentave të opozitës. Jo më pak se 3-4 muaj më parë, patëm një fushat zgjedhore dhe të njëjtat argument përdori zoti Basha dhe Partia Demokratike në çadër dhe jashtë çadrës për të fituar zgjedhjet dhe në fakt patëm një diferencë shumë të madhe. Sot minoranca, Partia Demokratike ka 40% më pak deputet se Partia Socialiste, kështu që me këtë pikë argumentat që ka pasur zoti Basha edhe në fushat elektorale nuk qëndrojnë, siç nuk qëndruan dhe vendosin qytetarët, nuk qëndrojnë e sot nga pikpamja politike. Tani, buxheti, ne kemi mbaruar ekonomi, edhe dim që buxheti nuk është tema më e bukur për diskutuar, është një gjë kaq e madhe, Eni, dhe ka vetëm shifra dhe në fakt është i bezdisshëm. Edhe unë që kam marrë financë, nuk e kam menduar dhe s'kam ndërruar që diskutoj buxhetin e herë. Kështu që gjë më interesante që mund të bëjnë është ta lidhin me drogën, si ato drog rock and roll dhe tjera si në vitet 70. Edhe të thuash tash që kjo është provë kriminale, unë jam gati ta dorëzoj, ta marr ideja e FBI dhe të shikoj se çfarë mund të ketë këtu kriminale. Ndërkohë që zoti Basha, jo më larg se dje, kishte një këngë apo argumenta tjera që s'kishin fare të bënin me pastrimin parave. Thoshte është buxhet fasad, është mashtrim, është buxheti i mjerimit, do rriten taksat, gjëra që nuk janë të vërteta. Cila është e keqja, mbase ka konsoliduar sot këtë mendim. Sot për sot, dakord më, po unë them këtë që sipas jush çfarë ka ndodhur, domethënë aludoni për çfarë, domethënë që po mbani qendrim që ka ndjekur qendrimin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, që kishte për investimin 1 miliard që kur doli, tha kjo është një fasad për pastruar parat. Ndërkohë që jo më larg se dje, unë kam qenë pothuajse
në mënyrë permanente në çdo debat televiziv këtë javë, dhe deri dje dhe pardje thuaj që është buxhet fasad, do vrasin njerëzit me taksat, robëron shqiptarët, ndërkohë që ka ndruar qëndrim. Ka ndruar qëndrim dhe për mendimin tim është e vërtetë. Ka ndruar kurse ja ta marr edhe tre fjalë, se nuk kam ndonjë gjë më shumë se kaq për të thënë. Tash të ardhurat për vitin 2018 do jenë gati 35-40% më shumë se të ardhurat në vitin 2013. Investimet janë shumë më të mëdha. Unë nuk jam ndonë se ekonomist, nuk them ato që ka pas thënë gjithmonë Zoti Berisha, ky është buxheti më i madh i historisë. Se gjithmonë buxhetet janë më të mëdhenj by definition, ose sepse i kanë më shumë para dhe ekonomia shqiptare për fat mirë rritet. Tani nuk më pëlqen që për arsye politike të shahet dhe stigmatizohet një ekonomi e tërë, të rritet sensi i pasigurisë, kur ekonomia më në fund nuk është në krizë dhe kjo dihet, ka një trend shumë të mirë, para mblidhen shumë më tepër, investimet këtë vit do jenë 40% në infrastrukturë më të larta se që kanë qënë vitin e kaluar, që ishte, do me thënë këtë vit 2018 ka 42% më shumë para në investime publike, duke qënë që dhe vitin 2017 ishte vit elektoral, dhe ne po të kishim dashur, i kishim investuar në 2017. Qëndroj pak edhe për disa minuta të qëndrimet politike. Po qëndrimet mund të ndrojnë nesër këta këtë po themu mbra. Bushati po keni ndryshuar qëndrim. Është e vërtetë se pas kemi gjithë zotin Basha, partia nuk ka thënë këtë. Nuk është argument ky që jep zoti Bushati. Zotin Basha nuk ka thënë këtë, ja kaq. Shikojeni të gjitha deklarimet që kemi bërë ne si Parti Demokratike për projektin 1 miliard euro, për projektin 1 miliard euro, dhe do të shikosh që kemi qenë tërësisht në koherencë, pa ndryshueshëm, që kemi quajtur projekt klientelist, që synon të mbështesi klientelën që është rrotull Ramës, për të pastruar para dhe për të fituar sektori njerëzit e tij, se s'mund të them sektori privat sepse fus në një thes të gjithë biznesin, por për të fituar njerëzit e tij nëpërmjet sferës koncesioneve. Kemi biseduar edhe në komision dhe ju kam përmendur edhe kritikat që ka bërë banka, më falni, Fondi Monetar Ndërkombëtar, në lidhje me projektin 1 miliard euro, që ka thënë e zez, shiko, terminologjia që përdorin këto institucione është pak më elegante. Më elegante, po. Po t'ishe pastrim parash në shkallë shtetërore. Është më elegante. Por ka thënë që nuk ka asnjë raport racional kosto-përfitime. Nuk fiton shteti shqiptar, fitojnë ata të cilët, privatët cilët do angazhohen në këtë. Së dyti, e keni shtrirë në fusha tërësisht jo të zakonshme ku zbatohen projektet partneritetit publik-privat. Ju ka të rejtur vëmendjen për infrastrukturën dhe ka thënë që këto projekte që ju do të aplikoni nëpërmjet partneritetit publik-privat në fushën e infrastrukturës, janë burimi i madh korrupsioni. Çfarë do të thotë më shumë FMN-ja? Çfarë do të thotë? Lexoni më deklaratën, lexo deklaratën e përfaqësuesit FMN-s këtu në Shqipëri, dhënë para një jave. Po jo zotëri. Nëse do t'i referohesh. Tash nxënës më të mirë se Shqipëria për reforma në energji. Në reforma në energji, domethënë banka botërore, Fondi Monetar për tatimin mbi vlerën e shtuar. Çfarë po thot? Për që mos e aplikoni. Si mos e aplikoni? Mos e bëni këtë dhe prapi keni hyrë rrugës me kokë fortësi. Flasim për TVSH-n, se kjo e pastrimit është pas. Dhe kjo e ka një kleckë nga mbrapa, edhe kjo e Po TVSH me pastrimin çfarë lidhje ka? Edhe kjo ka një kleckë. Çfarë kleckë ka? Nuk është. Shikoj, një logjik provon nëse i lidhet të gjitha. Koncesion. Tash TVSH-ja. Koncesion. TVSH me pastrimin. Ka mbrapa një koncesion. Kujton ti se u harrua koncesioni i para 2 viteve. Po TVSH s'ka lidhje me koncesionin. Që ngri kokën një ministri. Ore, TVSH me pastrimin para çfarë lidhje ka? Po rikthehet në inform tjetër. Po si? Por rikthehet, ja ta them unë kur të fillojmë. Ja, fillojmë të vëshon të biznesi vogël, se janë gjithë ata. Po pse e ndërmerrni atëre? Kur të gjithë ju thonë, të gjithë ju thonë mos e ndërmerrni këtë mas. Po ju mundoj ndërmerrni vetë. Të gjithë, po do ta shpjegoj edhe atë historinë. Edhe atë histori ta shpjegoj. Ore, sa më shumë formalizohet një ekonomi. Kemi thënë, më fal, ta shpjegoj çka do të vëshon. Çfarë do të thotë se nuk formalizohet. Dëshiron të flasësh fort. Në radhë të parë, po. Do t'ja përgjigj. Në radhë të parë e diskutuan edhe anat e muan se
pa e lexuar fare, domethënë buxheti sa kishte dalë anë atë mua, më thanë buxheti i mashtrimit është i vjedhjeve. Rike të vëshoja tani, rike të vëshoja. Të vëshoja. Tash, tatimi mbi vlerën e shtuar. Si formalizohet ekonomia qytetarëve, se ne e dim, po tjerë nuk si formalizohet. Mund të duhet pak. Tatimi mbi vlerën e shtuar është tatimi ose taksa më inteligjente që ka shpikur ekonomia si shkencë për të ndjekur një mall ose produkt nga pikat zero, nga gjeneza, deri në shitjen në terminal, në fund, kur i ofrohet qytetarëve. Dhe e matë vlerën e shtuar që i shtohet një produkti nga mineral, bëhet metal, bëhet cop makine, dhe e mbatë në çdo përqindje i shton atë vlerë që në fund fare e merë. Dhe vetëm kështu kontrollon zigjirin e produktit ose të shërbimit. Në një vend jo të formalizuar, si Shqipëria, në ekonomi të reja, ka një moment që nuk vazhdon zinxhiri, sidomos për bizneset e vogla dhe shkëputët dhe toleron, sepse ka të bëjë me bizneset cilat janë të vogla zakonisht familjare dhe nxjerrin shumë pak, zakonisht nxjerrin një rrogë, 2 rroga, vetë punësimin. Tani, një biznes që ka që është këtë pjesa e 5 milionshit të reja, i bie që bën një xhiro ke 6.000 lekë të reja në ditë, që janë shumë pak të tilla, por në fakt deklarohen shumë më tepër, sepse evazioni në fakt nuk është dëm apo krim, në fakt është krim i atyre që shesin në fund. Është i firmave të mëdha, të cilat përfitojnë duke e shitur mallin pa faturë. Tani, të gjitha këto produkte ose shërbime, por që janë shumë pak shumica janë produkte që shkojnë dhe shiten kemi në marketet, e kanë brenda TVSH-n, sepse ai që e ka marrë nga importi, e ka paguar TVSH-n që ndogan, dhe nuk është se do ndryshojë çmimin ose ka për ndryshuar ndonjë gjë në treg. Thjesht këta qytetarë që kanë këto biznese të vogla do ju marrin dhe faturat atyre më të mëdhenjve. Domethënë, krimin më të madh, evazionin fiskal, e bëjnë firmat e mëdhaja. Këto të vegjëlit shkretët janë për mbijetesë. Tani, sa më shumë shteti fillon dhe formalizohet dhe mendojnë që ka një administratë që mund ta kontrollojë, do ta çojë drejt zeros këtë. Pjesën e kësaj fashës që lihet gri, që është ndërmjet një biznesi komplet të palishëm dhe një biznesi quasi legal. Paguan vetëm ato sigurimet shoqërore që të marrë një pension në fund ditës, nuk paguan as tatim fitimi më në Shqipëri, nuk shkruan as fatura dhe bëhet një si me mirëbesim. Ne mendojmë që administrata shqiptare dhe legjislacioni dhe shteti sundimi i ligjit ka arritur në atë fazë që të shkojë drejt zhdukjes sa edhe mund ta kontrollojë. Ka që thjeshtë, kurse ka ndorrit me taksat. Ky argumenti i evazionit. Kaq. Dhe pastaj qa lidhje ka kjo me pastrimin e parave pastaj? Do pastrojnë ata vegjë opozitës dhe më pas. Mbarove? Kjo pastrim e parave është Robinson Crusoe komplet, këtë se ku e gjetën. Tani këtë luftës ndaj evazionit edhe formalizimit të ekonomisë. Me këtë pastrim parave ka rëshkit. Valla ka rëshkit. Unë të kisha para, nuk isë që Shqipëri më buri që është Bahamas. Unë kam respekt për ju. Po s'po bëj zhurmus. Mos bëj zhurmusin. Tani mbarove, më lërë të flasun. Po të lash pra, fol. Më lërë të flasun. Po dakord. Ma shpjego të vëshon me pastrimin. Dhe argumentin që luftohet informaliteti. Unë po të them që është tërësisht e pavërtet. Pse? Sepse së paku ju a ka thënë organizmi i cili është më interesuar se kushdo që ekonomia të futet në binarët e formalitetit, që është Fondi Monetar Ndërkombëtar. Ju ka thënë ashpër që mos e merrni këtë mas. Së nuk është hera e parë që luhet ky kufi në vendin tonë. Po. E kemi luajtur ne. Po. E kemi zbritur nga 8 lëvizje dur në 5. Dakord jam. Me synimin që do mblidhni më shumë të ardhura nga TVSH-ja në buxhet dhe mblodhe më pak, nga 9.1% në raport me prodhimin e brendshëm, ram në 8%. Tjetra, e keni rritur ju nga 5 në 8 dhe është konstatuar rritje të ardhurave nga TVSH-ja në buxhet. E kundërta e rrit. Pse? Sepse administrata tatimore fokusohet atje ku është pjesa e madhe e TVSH-s, te kompanitë e para. Tani të them, ne mbledhim do ta heqim fare TVSH-n atë. O Ervin, kemi serios tani. Po do të heqim fare, marrim më shumë atë. Biseduar. Po kush është kufiri mirë atë optimal? Atëre po të them. Ne mbledhim 1.5 miliard që të mos bëjmë shumë të lodhshëm për teleshikuesit se nuk na kuptojnë. 200 bizneset më të mëdha japin 86% të gjithë kësaj vlere. 3000 bizneset më të mëdha japin 92 deri në 94%. Në skemën e TVSH-s janë 38.000 biznese. Pra pjesa që jep biznesi vogël që duan të fusin këta, rreth 20.000 biznese, është fare e papërfillshme. Është zero. Po kjo është pikpyetja. Po pra. Kur të gjithë ju thonë që pse e bëni,
ju thot edhe Fondi Monetar Ndërkombëtar, ju tha dhoma amerikane e tregtisë, ju tha kjo e biznesit të Tiranës, dhoma e tregtisë Tiranës, që është më e madhja e vendit, ju ka thënë shoqatat e biznesit vogël dhe ju prap insistoni. Pse? Pse? Është shumë e thjeshtë. Do të jepni me koncesion për punimin e deklaratave të VSH-s. Dhe interesi është që të zgjerohet baza e atyre cilët do raportojnë. Po pse s'do marrin mbi përqindje, do marrin me numër? Dhe do ta marrin me tarifat. Po pse mos ta marrin me përqindje? A keni pas një projekt për ta dhënë me koncesion mbledhjen e të VSH-s? Dhe vetëm presioni shumë i madh i FMN-s ju bëri që të rriqeni. Tani e keni sjellë në një formë tjetër. Deklaratat e të VSH-s që plotësohen disa herë në vit nga gjithë bizneset do t'i jepni me koncesion. Ja, kjo është loja. Dhe koncesionari do të marri një fi në euro që i kalon një 20 e ca eurot, do t'a marri nga çdo biznes. Llogaritet gjithë sa deklarata për të VSH-n përpunohen në vit dhe do të dalësh se sa është vlera e gjithë këtij koncesioni. E kuptova, domethënë si teori. Ju sot keni 38.000 biznese të cilët i keni skemë. Doni ta shtoni edhe me një 20.000 tjerë. Fillimisht menduat ta çoni deri 100.000. Projekti ishte për ta çuar 100.000. Por patët presion edhe për këtë dhe bët një tërheqje. Por edhe tërheqja është jo e plot. Pse? Sepse kufirin e ka marrë përsipër qeveria duke shkel kushtetutën. Pse? Pra, vetëm administrata për të marrë me të VSH-n, me këtë rritje që do t'i bëni ju, duhet të 2 dhe 3 fishohet. Vetëm kosto nuk justifikon përfitimin. E di sa keni parashikuar në buxhet përfitim ju? $15 milion. Pra, futen 20.000 biznese në skem, në një total për 1.5 miliard euro në vit, për të fituar 15, në rastin më të mirë, $15 milion. Ja, kjo është ajo, ai projekti juaj i qepur copë zez, e qepur me pejnë bak. Jemi aq budallëza duam të humbasim me t'jalem dhe Partisë Demokratike, pse kjo s'ka sens. Tash më lejo ta shpjegoj. Po më sensin po ta them. Po s'ka pra sens. Do t'japësh me koncesion. Tash kjo flitet për punimin e deklaratave tatimore. Ka një drejt deputeti Spaho. Kjo s'përbën 1.6 as 2% të tarë. Është shumë pak. Por është e njëjta logjikë si me energjinë elektrike. Pra nuk ka të bëj sa popullore është masa apo jo. Është e drejtë apo jo. Në një shtet. S'është e njëjta logjikë. Po prit pra, sepse në energji elektrike kishte 80%. Kundra ishte dhe në energjinë elektrike. Kishte shumicë. Jo, nuk kemi thënë jemi kundër. Po si ishte? Kemi thënë që për njerëzit cilët nuk kanë mundësi ekonomike, shteti duhet i dalë. Ta shpjegojmë po. Dhe ju shkuat kapët, ata që s'kishin mundësi për të pagu, i futën në burg, futën 30.000 veta. Po mirë pra tash. Do ishit ju, unë do isha opozita, do ishe mazhoranca. Prandaj edhe për energjinë elektrike duhet të jesh i saktë kurse. Ma lejo ta shpjegoj pra, në një ekonomi tregu që ty pak ekonomi, i vendos tregu rregullat e tregut, nuk i vendos shteti, as çmimin, as ndërdhënien apo sipërmarrjen në treg. Pra, çmimin e vendosi në rastin e energjisë elektrike tregu dhe në një ekonomi tregu vendoset çmimi i saktë dhe pastaj qeveria mbron masat në nevojë. Pra nuk luhet me çmimin si në Venezuelë. Kthemi këtë tema janë, lëm energjinë. Ktu futu tek të VSH-ja. Njëta gjë është dhe me të VSH-n. Pra ky është parimi. Ne nuk i hym kësaj tash që të prishemi me popullin për të mbledh 1% të asaj që mu mbledhim pa u lodh fare. Dhe kjo që thot zotëria, t'jap një kundërargumentum. Po t'ishin aq zgjut ata që patjetër do jenë zgjut derisa me bë lek dhe kanë aq instrumenta, edhe aq fuqi që thoni ju. S'ka pse ja u mbledhin njerëzve të VSH-n, ja u mbledhin këtyre 200 vete të mëdhenj. E marrë me përqindje të VSH-n. Këtë po ju themi, që përqendrohen që të robrojnë njerëzit, por nuk ka sens. Do sklavërojnë të gjithë firmën. Ka sens. Sepse do të rritet numri i subjekteve, do të dyfishohet numri i subjekteve që do raportojnë të VSH-n dhe që do duan rimbursim. Do mesha me përqindje. Do mesha 210. Këto deklarata. Po s'merresha fare me të veçdit me bolek. Si merr dot më se 200 herë fin, nuk nxjerr gjë, nxjerr një kokosh. Një kokosh me po s'ja merr dot, sa do t'i marrësh atyre? Do i vësh fin 1 milion euro për deklaratë. Ja pra. Kjo që thua ti nuk ka sens. Për xhiro. Juve ju duhen sa më shumë subjekte në skemë. Dhe këtë po bëni. E filluat me 100.000 subjekte dhe nga presioni
U të roqët. Mateo Spaho, besoj në ndoqët, kam nevojë për një opinion super partis. Besoj i ndoqët... Mos e bëni, pse e bëni pasaj? Pra pse? Do më basëm, që qa sensi ka kjo? I lutem, zoti Bushati. Zoti Spaho, besoj të gjuat opinionet, oponencën e zotit Spaho dhe çka deklaron e zotit Bushati. Pra, formalizimi i ekonomisë, apo si thot zoti Bushati, zoti Spaho mund të ketë diçka pas kësaj? Shko, eksperienca ndërkombëtare është shumë llojshme. Kemi vende në të cilat ka një limit midis biznesit të vogël i cili nuk paguan TVSH-n dhe pjesa tjetër që paguan tatimin mbi vlerën e shtuar. Shqipëria ka patur limite të luajshme dhe ky vetë ka qenë një problem. Ka patur një problem real ku biznesi i vogël ka pasur tendencën të mos merrte fatura në mënyrë të tillë që xhiro të ishte më pak se 5 milion lekë. Ose të figuronte më i vogël, por duhet të themi të vërtetën që pjesa më e madhe e informalitetit qëndron tek biznesi i madh. Vetë Ministria e Financave ka deklaruar që duke hyrë biznesi i vogël në skem, mundet të rrisi të ardhurat për sa i përket tatimit mbi vlerën e shtuar me jo më shumë se 1%. Tentativa pra për ta futur në këtë skem do të ishte me kosto mjaft të lartë. Dhe vetë Fondi Monetar Ndërkombëtar ka thënë se kjo tentativë ka kosto të larta nga pikpamja shoqërore, pasi në fakt ato rreth, le të themi kështu, 100.000 biznese të vogla që ka Shqipëria, ose një pjesë që do të futet në skem, janë gjithashtu dhe konsumator, janë familje, sepse shpeshherë deklarohet një person që punon, por janë 2-3 që ndihmojnë kur po flasim për një biznes të vogël, për një dyqan, për një aktivitet, një punishte. Dhe normalisht ka dhe një efekt social shoqëror. Kosto për familje do të ishte më e lartë se të ardhurat për buxhetin e shtetit. Pse? Sepse nëse buxheti i shtetit mendon të marrë rreth $15 milion, familjet do duhet paguajnë dhe kontabilistin, shtesë, dhe elementet të tjera në rastin se do të kishin job ose në rastin se do të kishin më shumë lidhje me, le të themi, me tatimorët që natyrisht do të keshin të drejtën që të shkojnë në bizneset e tyre dhe t'i kontrollonin duke filluar nga inventaret. Pra, këto janë elementet gjitha që lidhen me njëra tjetrën dhe mundet të rrisin, sidomos në një fazë të parë problematikën, edhe sepse në pjesën më të madhe, le të themi kështu, pronarët e bizneseve të vogla në Shqipëri nuk është se kanë një kulturë fiskale të theksuar, përkundrazi, kështu që edhe vetë deklaratat që ata tatimore që ata duhet bëjnë, ka nevojë për profesionist, kështu që kostot e tyre për menaxhimin e biznesit do të rriteshin. Pra ju parimisht jeni kundër kësaj? Jo, duhet të them që në teori, në vit teorike, kur paguhet TVSH gjitha bizneset në teori duhet ta paguajnë atë, por praktikisht ekziston një limit ose një mas, sidomos për vendet në zhvillim, ku do të ishte më e leverdishme ose preferueshme që një farë, si themi, informaliteti, sidomos për ata që fitojnë pak, mundet ishte tolerueshme. Tani kemi një diskutim brenda logjikës ekonomike për herë të parë. Tashi, kush është kufiri optimal për të vendosur TVSH-n? Atëherë, ishte 8 milion, vajti 5 milion, e mendoj që natyrisht mund të shkojë 2 milion. Nuk do ketë në çmime nuk ka përndikuar, sepse ata e kanë brenda TVSH-n, e kanë blerë, ja ta mbaroj. Dhe dyta, nuk do shtohen shumë kosto dhe një biznesi të vogël për të mbajtur. Para do ketë fatura shumë të lehtësuara për t'i plotësuar, mund t'i mësojnë t'i plotësojnë dhe nuk është ndonjë gjë, siç plotësojnë sot atë formatin e vogël, do plotësojnë atë tjetrën. Dhe dyta, shumë biznese nuk është e thënë të marrë një kontabilist. Mund kam informacione dhe më kanë thënë dhe firmat vogla në treg që me një pagesë, me një timeshare që marrë një kontabilist mund ta marrin 10 firma, mund të paguaj 7.000 deri 10.000 lekë treja më shumë muaj. Tani, për mendimin tim, kjo është një kosto që ja vlen. E di pse? Sepse ne kemi një distorsion të madh në treg. Asnjë nga këto firma që sot bën 5 milion lekë treje nuk e ka iniciativën që të rritet. Domethënë ne kemi ndëshkuar apo kemi dënuar me një penalitet firmat për mos të rritur. Ato nuk do kenë as iniciativë për të rritur me 5 milion. Dhe sado që rriten, vazhdojnë edhe fragmentohen, prandahen. Dhe ai kur shkon 4 milionë gjys fillon bën dhe i firmë tjetër. Dhe nuk kanë as iniciativë për të qenë brenda me skem tamam si funksionon kapitalizmi. Gjithë këto firma tash do vazhdojnë të ndahen. Në një nuklearizim të situatës, ajo çështja e çmimeve, edhe nuk ka interes të rritet. Që thoni që nuk do të rriten, s'është e vërtet. Çmimet do rriten, masa e rritjes do të varjojë nga mallra dhe shërbimet cilët janë në skemën e TVSH-s dhe që do kalojnë në përduart e këtyre bizneseve cilët do t'i fusim në skem,
tek mallrat cilët sot nuk janë në skemën dhe shërbime që nuk janë skemën e TVSH-s, por që do të futen në skemë. Përjedhoj masa e varimit të çmimit do të jetë nga 4-6% deri po të them edhe 12% mund të ketë, edhe më shumë se 12%. Së dyti, por nuk ndodhen edhe me taksën progresive, pra së dyti çdo njëri prej këtyre bizneseve, e tha dhe Mateo, do të ketë vlerë të shtuar në atë që bën. Qoftë nëpërmjet kostos për administrimin e dokumentacionit, qoftë edhe kosto të tjera të cilat do t'i ndodhin. Do t'i fusit gjitha ato dhe do t'jetë vlerë e shtuar ajo cilën do ta shumëzosh me 20% kur ta nxjerrin shitje. Qoftë e merrte me 20, do të ketë një 2 ose 3 lekë të tjera që do të shtohen si kosto, 20% që nuk do të aplikohet mbi 20-ën, po mbi 23-shin. Aq sa tjetë. Prandaj po them që çmimet do të variojnë nga një minimum në një maksimum. Po mirë, pra, tash nga një minimum maksimum nuk është llogaritë, se kjo në varësi të artikujve, në varësi të mund të them diçka kur bëm taksën progresive, e cila rezultoi suksesshme, se ndryshe nuk do ishin votuar dhe qytetarët kanë qenë. Ta mbaroj mendimin. Thash se mbaruat, pra. Ta mbaroj. Kjo çështja e çmimeve nuk qëndron. Së dyti, nuk është skem e vendeve në zhvillim, është e gjitha vendeve. Edhe vendet më të zhvilluara në Evropë, më gjithë kush e kanë 100.000 pound, e ke 60.000 pound fakt. Po jo më ke këtu në 60.000 pound e ke në Angli dhe mos e diskuto. E ke 60.000 pound në Angli. Shikoj. Pra të gjitha vendet, Gjermani, Angli, Itali, Spanjë, Belgjik, Holland, të gjithë e kanë me kufi dhe e mbrojnë biznesin e vogël. Pse? Sepse nuk nxjerr gjë buxheti nga ajo. Kufiri, në rastin e Shqipërisë, praktika ka treguar kufiri duhet jetë sipër. Ne e kemi pasur kundër pyetje. E kishin nga 5 milionë çut ju. Tash i thoni ta çojmë 12 milion. Apo të them që masa që ndërmorëm ne prodhoi rezultat të kundërt. Në vend të sillte më shumë të ardhura nga TVSH-ja në buxhet, solli më pak. Nga 9.1 ram 8%. Rritja që u bë nga ju, vërtetoi të kundërtën. Supozoj që do të ulte të ardhurat, në fakti rriti të ardhurat në buxhet. Prandaj, ne e kemi ndryshuar qëndrimin dhe kemi propozuar që për kushtet e Shqipërisë, po, shkoj ke 12 milion. Po pse jo 20 milion? Okej, kaq për të vëshën e biznesit vogël, shpresoj të jeni të qartë, do kalojmë në hapësirë publicitare dhe në një argument të fundit me atë që ka të bëjë me datimin për të ardhurat dytësore. Publicitet. Rikthehemi në studio, jemi live, mos harroni jemi live edhe në rrjetet tona sociale, mund na shkruani nderuar televizionist. Do vim te një element tjetër sensitiv që ka qenë gjithashtu një çështje e debatuar këtë kohë në lidhje me projekt buxhetin. Është folur shumë për tatimin mbi të ardhura dytësore. Fillojmë me një shpjegim sa më të thjeshtë Bushati, ç'do të thotë kjo edhe kujt drejtohet si tatim? Atëherë në radhë parë ne të njëjtën votojmë parim projekt buxhetin që ka termat makroekonomik, pra gjithë parametrat kryesor. Dhe do hymë pastaj nën për nën për të marrë, dhe unë mund t'ju them që sot ne kemi filluar një mbledhje me ministra dhe me grupin që nga ora 3 deri në 6:30 dhe kishte shumë debate për të gjitha çështjet. Si për tatimin, si për TVSH-n edhe për rizortet turistike ose jo, për në zonat e agroturizmit, për ndërtesa, do me thënë, është kohë të them që çdo gjë është e vendosur, pra ka diskutime të vërteta në Partinë Socialiste dhe shumë më të ashpra se sa po t'ishit sot ju, kur ishte mbas dyreve mbylla, unë me zotin Spaho do dukej shumë e butë si debat. Këtë mund ta nxjerr. Dhe them që deri në diskutim në fund të vitit do ketë shumë, mund të ketë ndryshime të tjera. Kështu që është kohë të themi që a është ky një propozim konkret? Pra ju po thoni që nuk është marrë vendimi që në projekt buxhet do të futet tatimi mbi të ardhurat dytësore? Ka diskutime që flitet për të shkuar në 18%, 23%, mund të ulet, mund të ngrihet, nuk ka një diskutim, por nuk ka një vendimarrje në këto moment që flasim, duhet kemi parasysh që flitet për rreth 7.000 veta nga 700.000, domethënë, që bëhen llogarit. Kuptohet që janë njerëzit më të aftë, patjetër, unë jam që këto qytetarë si puna juaj dhe tjerë profesor që bëjnë studime, shkruajnë libra, patjetër që janë kontribuesit më të mëdhenj dhe më të devotshëm shoqërisë shqiptare. Ne kemi
qënë me idene taksimit progresiv, kush fiton më shumë, paguan më shumë, kuptohet që në këtë, përveç atyri që merre me biznes dhe kanë të ardhur nga biznesi, ndoshta për këtë shtres mund të hahet diskutimi pra shtresën akademike apo të profesioneve të lira. Ka toni dijen që kryesisht edhe nuk paguhet asnjëherë ai sa meriton. Mund të hajë diskutim dhe mund të flitet. Në mendimin tim, një njeri nuk duhet penalizuar se është më i zoti, sidomos në profesionet e lira, dhe duhet ketë një limit sipër më të poshtëm. Por kjo pastaj hyn në diskutimet ekonomike të çdo ekonomisti apo financieri. Sot ama duhet themi që kemi tatimin 15%, tatimi që paguhet sot nga firmat shqiptare nuk është i lartë dhe nuk ka ndikuar pra negativisht. Ritmet e rritjes ekonomike tregojnë që biznesi tatimin mbi fitimin nuk e ka shqetësimin kryesor. Pra në radhë parë ka të bëjmë me sundimin e ligjit, pra barazin në treg. Qëndrojmë të këtë tema që hapa. Dakor, pra nuk i rëshkas, por ka shumë çështje të tjera para se të vim të tatim fitimi. Kanë ata që thonë që është strategjike kjo goditje që ju i bëni shtresës mesme, stresës së profesioneve të lira, sepse... Atere, stresë mesme do ishte se... Atere, matematikisht, dakor. Unë them që është stresa më e talentuar e shqiptarëve. Nuk është e mesme. E mesme do ishte diçka që do ishte nga masa 25 deri në 70%, pra do ishte një 50% e popullatës. Nuk është shumë, që matet medianin ekonomi. Është 50% e popullatës shqiptare është stresa e mesme. Janë njerëzit më talentuar. Stresa e mesme në Shqipëri është shumë më e vogël. Shumë e vogël. Matematikisht pra e mesme, atëherë si matet e mesme në ekonomi. Nuk merret rroga më e lartë me rrogën më t'ullët dhe plot pjestohet dhe gjehet në mes stresa e mesme, sepse nuk është matematikisht në probabilitet ajo që gjëndet. Merren të gjitha pagat dhe shumëzohen për sa punonjës ka për secila pagë dhe pastaj vlera plot pjestohet. Pra stresa e mesme është abuzuar me këtë. Është stresa më e talentuar, sepse 7.000 nga 700.000 nuk janë stresa e mesme. Stresa e mesme do ishte një pagë që është nga 35 për shembull deri 55.000 apo nga 45 deri 60.000. Se kjo është e mesmja. Ta 7.000 nuk janë as stres e lartë, as stres e ulët. Janë kryesisht... Janë njerëz profesioneve të lira më të talentuar, menaxherët më të mirë, njerëz që s'kan bizneset e tyre. Po. Dhe për mua, edhe në mendimin tim, nuk është e drejtë që bizneset të cilat fitojnë shumë më tepër, vazhdojnë të tatohen me 15%, ndërkohë që njerëz të talentuar, që kanë shumë më pak biznes dhe paguhen, i kanë të ardhurat e jetës tyre, pra marrin atë rrogë, apo shkruajnë një libër, apo japin një mësim, i kanë gjitha të bazuar mbi profesionalizmin, i kanë mbi profesionin e vet, pra njerëz të talentuar që kanë mbi profesionin, nuk kanë kapitale, nuk prodhojnë, nuk kanë ngritur firma, kanë të bazuar mbi talentin e vet profesional. Dhe në mendimin tim, duhet parë dhe nuk është e drejtë që një firmë që prodhon me miliarda tatohet ke 15%, apo më tepër një firmë që ka koncesion, apo që ka një quasi monopol, pra si që mund t'jenë 3 firmat e mdhaja të telefonisë apo firmat tjera të mdhaja, të cilat mund shikohet që ndryshohet nivellit tatimit. Ky është një debat që për mendimin tim ka shumë diskutim. Unë do t'isha për shembull që këto sidomos të koncesioneve mund tatoheshin më tepër, sepse kanë marrë një të mirë publike. Kanë një përveçse një të mirë publike, kanë një pozicion të favorizuar në treg me ligj dhe ja ka dhënë shteti, pra janë zakonisht monopole, pra janë të vetmit që e bëjnë, si të markimit të karburantit, të pullave fiskale, rapiskani janë të vetmit, pra janë monopole de facto në treg. Këto për mendimin tim po duhet të tatohen më shumë dhe nuk duhet penalizohet në fakt shtresa jo e mesme, shtresa më e talentuar e popullatës. Ti thush e mesme nuk janë as në mes në të ardhura, nuk janë as në përqindje popullate. Kjo është një diskutim po, që mendojmë që mund shtyhet më tej. Mirë që e dëgjoj Bushatin thot ose të shprehet kundër kësaj mase, por kjo mas është diskutuar gjithësisht midis jush dhe jeni me propozim të konsoliduar. Po them edhe një herë, më vjen shumë mirë që ju si profesionist dilni kundër kësaj. Por nuk është vetëm kjo. Kjo kategori ka 4 vite që veç e goditet me taksa. Dhe sa herë kemi ngritur, asnjëherë se keni pranuar. Madje edhe kur kemi thënë që është qeveria që ka rritur më shumë taksat, ju keni thënë të kundërtën. I kemi ulur për 95%, thot kryeministri. Por kush i pagoi
220 milion eurot në 2014. Në 2014 favorshme taksa progresive. Vlerësimi i paketës fiskale. Mbi 4 milion lekë vjetra ka efekt dhe trajtohen më shumë. Prandaj janë 7 njerëz. Vlerësimi i paketës fiskale në 2014 220 milion euro rritje taksash. 160 në 2015. Për zotëri se ti e di raport me GDP-n ka rënë ai kontributi atyre që merren nga tapi. Në 2017 nuk i rritët, tani po i rrisni me 50 milion personale ka rënë në dollar të tjera. Ti di shumë mirë atë. Përsa i takon kësaj shtrese, kësaj shtrese, e keni goditur me tatimin progresiv. Kjo, shiko, këto janë goditje të rrogtarëve. Që mos themi shtrese mesme, se duket të gjithë rrogtarët që aty fillon ka efekte. I keni goditur nga 1.3 dhe fillon barazohet, mbi 400.000 lekë ka efekte 23%. Me banesat e dyta, me makinat në thonjza të luksit, por që as të luksit as gjë nuk ishit, me profesionet e lira, dhe të ashti keni edhe këtë të taksën e banesave. Kubik edhe unë kam pas diskutime dhe kam thënë që 3.000 kubik nuk është makin luksi, s'ka të bëj fare, kam pas dhe unë diskutim. E keni thënë, por është vënd dhe njerëzit e paguajnë. Po nuk ishte një formull më të mirë dhe më botë, pra, se ka ndryshu teknologjia. Se ka rënë formula, po mos në e hitë vëmëndjen dhe në qo atje. Po jo mos po ta hitë vëmëndjen vazhdo, sa të dush. E di pse ka rënë konsumi? Së dojnë raporti Bankës Botërore, 90% e shqiptarve, raporti që doli tani për 2016, 90% tha kanë rënje të pagës reale dhe të konsumit. Pse? Kjo është kategoria. Kjo është kategoria që preket. Zhvillimi është produkt i shtresës mesme, sepse konsumojnë. Ju godisni konsumin. Po jo më edhe atë pak, edhe atë konsumin, krimtarin, kreativitetin, se për këtë shtres po flasim, në që se që vërën të ardhura dytësore. Po flet për shtres tjetër fare, nuk po 90%. Jo, që se vazhdojmë të flasim për të ardhura dytësore. Unë po të them 0,1% mi... Shto dhe pjesën tjetër popullsis. Shto dhe pjesën tjetër popullsis. Po 90% po e manipulon komplet. 90% e popullsis shqiptare. 0,1% është 90%. 90%. Po jo, pra. Mbaj mend këtë. Dhe shkove lexo studimin, raportin e Bankës Botërore. 90% patën rënjet konsumit, rënjet pagës reale. Kjo është stres. Ndërsa biznesi i çfarëdo lloj forme tatohet me 15%, sidomos biznesi i madh, se të vegjëlit kanë shumë më pak, kjo tatohet me 23% për të ardhurat e tyre. Ky është thelbi i asaj që thoni ju që ata që marrin më shumë tatohen më shumë dhe ata që marrin më pak tatohen pak. Kjo është pjesa që tatohet më rënd. Dhe nuk keni vetëm këtë taksë, po keni 6-7 taksa e më shumë që ja keni vënë mbi kurriz. Dhe nuk doni të korrigjoni, nuk doni të reflektoni. Tani po përgatisni dhe një taks tjetër, që është kjo e... Po ne që kemi kriminella fare, po si fito kemi në ndërë? Duke i bjerë zjedhjet. Po si u bjerë gjithë raportin e OSBE-dirit që kanë blerë gjithë shqiptarë, po si janë shqiptarë dhe lezët rekomandimi dytë tek rekomandimet kryesore. Që mos shitet vota. Ti jepet një refund mirë shitbleris votës. Allegations, fjalëve për shitbleri. Çfarë tha ai Abilaj? Po jo se s'ka sens fare. Ai tha bëm 5 milion euro në muaj për vete. Por për zgjedhjet i duhen 25 milion euro për zgjedhjet. Besohet Ervini. Po mirë, atë të shikojmë. Tash më leo të shpjegoj diçka. Ne ti kemi thënë prej kohësh. Po mirë. Tani po vërtetohen një për një. Gjitha çfarë ka paralajmëruar opozita, qofër kriminalizimin e shtetit, qofër kanabisin, qofër zgjedhjet, të gjitha janë vërtetuar një mirë. Tatimi progresiv tash. Ne jemi një forcë e majtë dhe kemi marrë mbi vete prerogativën që kush fiton më shumë, tatohet më shumë. Dhe këtë kemi bërë qarë. Deri në 97% të qytetarëve që paguhen në Shqipëri me rroga, e kanë ndihmuar taksa progresive. Dhe zoti Spaho e di shumë mirë që të ardhurat nga tatimi mbi të ardhurat personale janë ulur shumë në raport me të ardhurat dhe me GDP. Dhe e di shumë mirë këtë punë. Ka rënë 3-4 pikë zakonisht. Tani, ne nuk jemi, dhe kemi pranuar këtë, ne nuk jemi
Nuk jemi aksioner me bizneset e mdhaja? Po pra kështu i pranoni ju, po vazhdoni në tjetër praktik. Shiko këtu, si e ke ngarkesën fiskale me vendet e rajonit. Po t'ishe me qytetarët dhe t'ishe tatuar më shumë bizneset. Serbia është 39.7%. Shikoj ngarkesën fiskale. 23, po pra, talentet, po janë shumë pan krahasim me qytetarët. Jo vetëm për talentet, po për gjithë popullsinë. Shikoj ngarkesën fiskale. Serbia 39.7. Po ne kemi 15. Shqipëria 37.3. Bosnia 23.7, Malezi 22.1, Kosova 15.2, Makedonia 13%. Shikot lexoj tani se sa mbledhim ne me këtë nivel taksash, sa mbledhim buxhet. Serbia 41.85%. Malezi 20.5%, Makedonia 82.7%, Kosova 30%, ne 28.1%. Atëre, mos mbledh, mos vër taksat reja. Mos vër taksat reja, mos rrit barët fiskale, përmirëso administrimin, sepse defektin e kena administrim. Shiko çfarë bëni ju tani, nxirni një taksë të re, kjo e banesave, po jo se është shumë thelbësore. Shiko sa do t'ju rritet qytetarëve, shiko të të lexoj. Për shtëpitë janë ndërtuar para 93-shit. Paguajnë 15.000 lek në vit sot taks, do të paguajnë 24.000 lek, 25.000 lek gati. 24.600 do të paguajnë mas 1 prillit. Shtëpit ndërtuara pas 93-shit paguajnë 30.000 lek sot, do të paguajnë 24.000 lek edhe këto. Të vjetra. Pas 1 prillit. Po më. Por një rritje prej 50%, kurse pensionistëve dhe gjitha ty në gjetojnë në banesa para 93-shit, nga 15.000 lek i shkon 25.000 lek gati. Po jo pra se ke gabim. Ti se di çfarë biseduar. Po jo pra, se di çfarë bisedu fare. Po ta them shumë mirë, lëre ç'ke biseduar. Unë po them ç'ke qenë në parlament e do ta votosh ditën e njëjtë. Çfarë bisedoni ju atje? Ju i merrni të gjitha, i hidhni të gjitha atëre se jo, si kemi hedhur ne, këto janë tuaja. Kjo është paketa fiskale që do votohet të njëjtën. Kjo do votohet të njëjtën. Një qytetar që ka shtëpi të ndërtuar para 93-shit, nëse e ka 100 metra katror, paguante 15.000 lek, ose paguan aktualisht 15.000 lek. Nesër do paguaj 25.000 lek. Ja, kjo është e vërteta. Do paguaj 2.000 lek vjetra më shumë. Jo, 2.000 lek vjetra. 30.000 lek. Gjithsej në vit pra. Po pra, paguante 15.000 të vjetra, do të paguaj. Ndërkohë që në rajon ti di shumë që është 3 herë më lart. 45.000 lek. Po sa i ke pagat në rajon me pagat e Shqipërisë? I ke parë në jetë? Po të shimu si merë gjitha për jero, hajtë klasim se cilën tek për tek klasë, të vudit gjitha koqë. Edhe për tatimin se si do të tatohen, për shembull një qerare, jo se këtu jemi drejt për drejt, si do të tatohen qerarat e shtëpive? Duhet mendosh për ata, pastaj për ata tjerët që kanë më shumë. Mirë tash se ju po diskutoni se sa merr një pensionist. E ke parasysh sa është pensioni? Mirë pra ne jemi gjak pirës tash ju dashkeni. Me çfarë kurajo e ngrini taksën në këtë mënyrë? Me çfarë kurajo? Përgjigjem unë apo jo? Që s'ka sens këj mua bet është. Ta që flasit është, këta janë force majnë, ne jemi force djatë, se këshu i bit është. Nëse du në popullatën, këta e dashka në popullatën. Ne jemi force djatë, dhe jemi mos rrit taksa. Vetëm se jeni të majtë, kjo nuk ka kur rrit. 9% bileta. Base i rini një majtë se doni, se po t'jeshe majtë, do thot që do pa tjetër. Edhe këto gjithë taksat e gjithë nivellet e këtyre taksave tjera të bëjnë 9%. 9% kemi thënë. Në mënyrë që t'jemi konkurrues. Prandaj nuk vinë investimet huaja këtu. Dhe të kanë gjithë në Maqedoni. Pse? Për kësaj tabelës. Maqedonia e ka 13%. Ti e ke 37.3. Ja ku e ke. O njëra o tjetra, pra se nuk s'keni koherencë me ndimi më zotëri, këtë po të them unë. O është njëra o është tjetra. S'është punë koherencë. O të ndimoj biznesin o qytetarët, këtë ndimojnë, të dyja? Po, të dy. Po si në qa bote jetohet të të shi? 9%. Po pse 10, si shte mirë? Po pse ullet, apo qdo mandat ullet nga një? Që të bëjmë i konkurus, sepse rajonin e ke 10. Vëndet cilat po të regjin investime, ja ku e ke Maqedoni. Është vëndi model për investime për ambjent biznesi. Hynë tek 15 që e parë në botë. E 11 anë mos ka pojë. E 11 në takon as mosha. Leo pra të flasë. Oke, për parë se të flasë është teori, dua përgjigje konkrete. Për shumë, për çështje në shtëpive, se si do të atojnë ato biznese. Së shvendos. Si së shvendos. Usë bëjnë Nostradamusin. Ne te inten e votojnë. Po jo më do votojnë në parim më zotëria, së të kaj se di. Deri tani, se sigurisht në komisione keni punuar. Ka qenë ky propozim, çfarë keni nisje? Se kështu pjetë nësë me emision fare, se unë e di që nuk është miratuar për e buxheti, po bisedime ka patur një draft. Jo, se që është e bisedime. Një draft. Ka një projekt të shkruar me firme me vull që ka ardhur në kuvënd. Të miratuar në mbledhje të qeverisë që ka ardhur në kuvënd. Nuk flasim për idera. Shiko, Shqipëria është djegur, edhe tashin ne s'po e kuptojmë se qa po ndodhë. Se me këto që thojnë këto, me thënë këtu jetojmë në mëkesën Afganistan dhe po bëhet nami. Se këshu i bita është,
Kjo s'ka sens. Keq, shumë keq, tash si ne as besueshëm me kaq. Ja ke kaluar Afganistanit, për shembull si furnizues. Ç'a thu? Se di atë. E ke lënë prapa Afganistanin. Tani mund të ju lutem zoti Spaho. Në radhë parë, këtë po them pra, po merremi vesh. A do të tatohen qerat e shtëpive? A do të tatohen, a do ketë taksa për shtëpit para prapa? Me datë 16 të njëjtën votohet për projekt buxhetin në parim. Të tjera do diskutohen dhe është i hapur diskutimi. Unë nuk bëj Nostradamusin këtu dhe them do tatohet kaq ose kaq. Por se çfarë do bësh nesër ti, nuk di unë. Unë di të them që Qeveria e Tiranës, zyrtarisht, kuvend, ka sjell këto që them unë. Po deshet i kundërshtoj. Po më kundërshtoj fare. Po s'po them këtë më, se është tjetër gjë. Tani ti thua, ne do të reflektojmë. Bushati, po. Këtë po thua. Këta fillim thanë, këta janë për pastrim, kjo do jetë fasad pastrim paratë. Po dishin për fasad pastrimi, s'do hyni fare këtyre detajeve, kupton tash. Ky thot, edhe po bëhet nami, tash po dhe ke nami, ka ca shifra shumë detajuara për këtë nami, se kjo nuk shkon fare. Mirë, për selekte pastrimit s'do të jemi për këtë. Sot kemi për shembull, diskutimi i madh është ky. Ne jetojmë në një ekonomi të tregu. Socializmi ka vdekur, jemi kapitalizëm. Pik. Në kapitalizëm përpiqemi që të ndihmojmë shtresat në nevojë. Nuk ndihmohen duke ndërhyrë në treg dhe duke caktuar çmimet dhe duke kontrolluar nivelin e TVSH-s. Bëhet që të prodhojnë sa më shumë bizneset, dhe nëpërmjet tatimeve ne rishpërndajmë tek qytetarët, dhe ky është diskutimi i madh sot. Pra, në radhë të parë vendoset për herë të parë në Shqipëri që të vendoset një rregull për energjinë elektrike, për ujin dhe të paguajnë të gjithë. Pastaj, nëse shtresat në nevojë e kanë të pamundur, ju jepet me subvencion, sepse po të ndërhysh treg. Dhe teorinë se kjo është nëpër libra. Po këtë pra po të them. Tash për herë të parë do përpiqem të vendosim dhe një treg të pronës ku të tatohet çdo format i pronës që ke dhe o do shkohet në një tatim të pastër dhe pastaj të ndihmohen shtresat në nevojë, ose diskutime ka dhe mes nesh sot në grupin socialist që një pjesë ndoshta në fshat ose sot ka qenë diskutimi i madh ata që janë pensionistë të vetëm, pra që është vetëm një nga bashkëshortët o ka vdekur o janë pak të ndarë se në Shqipëri nuk parandahen, të mos tatohen dhe kur e kanë o të parë në thetreshit o në bazë të metrave katror. Ky është një diskutim që vazhdon. Unë nuk dua t'i paraprit dhe të them që ne kemi vendosur se s'është vërtet. Megjithatë ju po diskutoni që të vini një taksë mbi shtëpit, po diskutoni që vini një taksë mbi qerat, po diskutoni që vini një taksë mbi të ardhurat. Apo i diskutoni këto? Qeveria e ka mbyllur këtë. Tashim më more në Tani nëse ju po mos më pëlqen. Nëse ju këtë e hedhni si shashk për të shtuar debatin këtu, është tjetër gjë. Në 10. Sot mëngjesit ju e hedhni si shashk, për të shtuar debatin këtu. Por ditë e njëjtë do të miratohet kjo që them unë. Po jo më zotri, fare. Kjo është po jo. A mund të themi që në parim po? Atëherë ta mbaroj. Më njoftove sot për të ardhur në debat. Do më njoftosh dhe mbas 3 javësh kur diskutojnë do vi prapë, nuk po shpëtoj debatin dhe do mbroj prapë variantin zyrtar. Puna është që sot është kohë të flasim, sepse nuk është e përcaktuar asgjë. Okej. Spaho? Kaq po them unë. Janë parametrat kryesorë, rritja ekonomike, deficiti buxhetor dhe borxhi kombëtar. Sa i përket taksës progresive, është folur shumë mbi akumulimin e të ardhurave edhe nga të ardhurat dytësore që mund të ishin. Që në një mënyrë indirekte do të thënë një rritje të nivelit të taksës. Por çështja parsorë për mendimin tim nuk është për akumulimin e të ardhurave në nivel personal, por ta bëjmë do të ishte mirë të bëhej siç e ka Europa perëndimore në nivel familjar. Çfarë do të them? Do të them që normalisht familjet shqiptare e menaxhojnë bashkë ekonominë e tyre, kështu që dhe si pasojë taktimi duhet të jetë i matur në raport me familjen, jo me individin. Nëse unë për të bërë një shembull vendos të punoj vetë dhe kam nuse në shtëpi sepse duhet të rrisi djalin ose të mbaj fëmijën, dhe marrë 160.000 lekë të reja, do të pagoj një taks progresive që kalon nivel 23%. Ndërsa jemi 2 persona që punojnë, se cili nga 80.000 lekë mundet të ketë ardhurën, atëherë nuk do të kishte një taks të nivelit progresiv dhe do të pagonte më pak se 23%. Por duke bërë këtë gjë, me sistemin aktual nuk stimulohet rritja familjeve dhe natyrisht rritja edhe ose lindja fëmijëve. Nga krau tjetër duhet të themi pranë. Këtu po.
Kështu që kjo është një element që për mendimin tim çfarë lloj qeverie që duhet të vijë në Shqipëri, duhet marrë parasysh koeficientin familjar që merret parasysh në Itali, në Francë dhe në shumë vende të tjera. Nga një pikpamje, natyrisht edhe duke e krahasuar me vendet e tjera, vendet e Evropës lindore kanë për pjesën më të madhe një taksë të sheshtë, sepse besojnë se duhet lejuar akumulimi i kapitaleve tek biznesi dhe tek njerëzit me talente. Sepse pikërisht njerëzit që kanë talente dhe janë pjesa më e vogël e popullsisë duhen inkurajuar për t'i vënë në provë këto talente dhe për t'i investuar. Pra duhen mbështetur me anë të një takse të sheshtë. Ndërsa vendet e Evropës perëndimore që kanë arritur kufirin teknologjik dhe një mirëqenie të lartë, mundet të vendosin një taks progresive ku natyrisht edhe rishpërndarja nuk do ishte e dëmshme, por në një situatë ku vendi ka nevojë të zhvillohet dhe të rritet ekonomikisht më shumë, janë taksat e sheshta ato që japin një rezultat më të shpejtë. Pra nuk ekziston një taksë e mirë ose një taksë e keqe, një taksë e ndershme ose e pandershme, por në momentet e caktuara ku ndodhen shtetet, aty mundet të jetë një taksë më e dobishme në raport me një tjetër. Në raport me Shqipërinë, që është një vend në zhvillim dhe që ka nevojë të zhvillohet edhe për shumë e shumë vite, unë besoj se një taksë e sheshtë dhe relativisht e ulët do të lehtësonte qoftë për thjeshtësi pagese, qoftë për imazh të mirë ndërkombëtar, do të lehtësonte rritjen ekonomike. Një përgjigje drejt për drejt për tatimin mbi të ardhurat dytësore, për atë shtresë si tha pankumpar të talentuar. Cili do ishte efekti kësaj takse? Pikërisht sepse efekti në buxhet duhet të jetë relativisht i vogël, unë besoj se pikërisht për këtë arsye, qeveria duhet që të mos ta marrë këtë mas, besoj, sepse për ata pak të talentuar që ka Shqipëria, duhen ruajtur dhe jo të ikin jashtetit, dhe më lejoni të them që intelektualët janë ata që pagojnë më shumë, ose artistët ata që pagojnë më shumë taksat në Shqipëri, ndërkohë që kemi shumë e shumë biznese të mëdha, jo gjithmonë formale, që paguajnë atëre kur kanë dëshirë, 15% se me sistemin tatimor shqiptar, edhe 15% që është një utopi. Po, nuk është se paguajnë gjithmonë dhe i largohet fiskut. Qam një shembull konkret, vitin e kaluar, se kam qenë po këtë studio, kemi diskutuar, vitin e 2017 dhe merri keq në fakt që gjithë diskutimi i buxhetit 2017 ishte për atë akcizën e birrës, prodhimit në vend. Që ndërkohë kuptohet, me drejt e shtyn ata që janë të interesuar, edhe në këtë rast. Ishte qok. Flitej për, më falë, unë tash jam këtu për të mbrojtur interesin publik. Jam Ervin Bushati deputet, nuk po flas as si intelektual, as si ekonomist. Por s'kemi analogji. Po jo më prit ata, sepse ajo ishte prodhim vendas, prodhim importi. Tjetër gjë fare më zotrim, falë tash. Për një ekonomi që po stabilizohet dhe po rritet, këto nuk janë vlera, domethënë që hynë në diskutim shumë për të ardhurat se sa e japin. Kuptohet që bëjnë më shumë diskutim sepse janë prej njerëzve që kanë të drejtën për të folur në media. Ju, me shumë të drejtë, nuk po them, edhe për vitin e kaluar, u fol për akcizën e birrës më shumë se çfarë u fol për investime publike. Efekti në buxhetin e shtetit ishte 160.000 euro. Edhe u mor peng gjithë debati 2017-ës tash më vjen keq. Është e vërtetë që i gjithë debati ka qenë mbi këtë, nuk ka qenë debati mbi këtë. Jo pra, tash të tregojmë edhe çik të ndershëm me njerëzit. Unë jam ishte një politikë qokash. Atëherë bie që të jetë strategjike qëllimi juaj. Doni thjesht agonistin, i bëni keq kësaj shtresës. Favorizoi disa importues në kurriz të prodhuesve vendor. Po vendas. ta bëjmë diskutimin çik më intelektual. Madje kujtohet që në tavolinë kemi aludon në faktin që ata njerëz të talentuar futet edhe shtresa e gazetarëve. Jo, mis po them këtë. Jo, këtë the. Diskutimi më shumë. Ju keni mundësi të flisni. Po, keni mundësi të flisni. Ti thua tani që 160.000 euro ose nuk ka rëndësi. Nëse nuk ka rëndësi, pse ta toni atëherë këta njerëz? Tash ja do flasim për ato njerëz që nuk vinë dot në studio për të folur. Më japësh një përgjigje me qenë se unë jam këtu dhe kam ardhur në studio të kam ftuar dhe ty Bushati. Nëse efekti është zero në ekonomi, atëherë pse i tatoni këta njerëz duke ditur që janë më pak, që janë më të talentuarit, që i detyroni kështu të largohen nga vendi, që po tantoni dijen, po tatoni njerëz që prodhojnë kulturë, që prodhojnë dije, prodhojnë libra, prodhojnë shkencë. Një lloj si lëvizja e kufirit të moshës. Është zero në ekonomi. Nuk është zero. Një lloj si lëvizja e kufirit të moshës. Po tash se po bëjmë një muhabet normal. Që ju argumentojnë të gjithë që mos e merrni, që prek masivisht biznesin, do të ketë efekte edhe në çmime dhe prapë merrni. Po për biznesin prapë thotë, ai dëgjon çfarë po thotë. Po thotë tjetër gjë fare. Unë nuk është se kam frikë. Tash këtë po them. Nuk është se ne kemi gjë parimisht, aq më tepër unë të kem parimisht. Kjo ha diskutim, mund të ishte 17, mund të ishte 23, mund të ishte 28. Por ama
ka favorin kjo stres që ta ngrej në media shumë dhe këtë bised. Ndërkohë ata që paguan 35, 40.000, 60.000 dhe kanë përfituar nga taksa progresive. Nuk arrin do të dalin kamera dhe në për studio dhe ta thonë këtë, kaq po themun. Nuk është se ti duhet penalizohesh për këtë dhe më talentuar. Unë e thash vetë, nuk jeni shtres e mesme, jeni shtresa më e talentuar, po e ngre dhe një më sipër, se s'jeni të mesme ju, s'jeni shtres e mesme. Nuk jeni 60% e popullatës. Dhe ndoshta është vetëm ky problemi. Nuk është vetëm ky problemi. Një gjë shumë e vogël. Nuk është e keqja. Mateo, për shtres të mesme, nuk po flasim për shtres të mesme në raport me popullsinë shqiptare, por me standardin e jetesës. Dua të them që një person që merr 150.000 lekë të reja, që ka shtres të mesme në Shqipëri për çmimet që Shqipëria ka, kostot që Shqipëria ka, taksat që Shqipëria ka, ai person nuk është i pasur. Të kesh sot një makinë të thjeshtë me vlerë 3-4.000 euro, sepse me është 40% e popullatës më nuk ka të bëjë me sa merr. Ta mbaroj dhe standardi i jetesës nuk është për të pasur. Të kesh mundësi që të shkosh një javë me pushime, nuk do me thënë ti jesh i pasur. Po jo pra që GDP per capita mesatare më të di shumë mirë. Me këto të ardhura, të lutem, me këto të ardhura, një person nuk është i pasur, edhe në Shqipëri. Por në Shqipëria GDP per capita ka 4.000 euro për frymë, tash kjo është stres e mesme, nuk është 1.500 euro në muaj. Unë thash, nuk është stres e mesme në raport me popullsinë shqiptare, por me standardin e jetesës. Po jo me standardin, por s'manda shumë ekonomi pra. I një pasaniku nuk është kjo. Standardi duhet të them që të futesh në një dyqan dhe të blesh një produkt normal, pra nuk është të jesh i pasur. Sepse me të ardhura 40-50.000 lekë të vjetra të reja, kjo nuk mund të jetë shtres e mesme, sepse janë persona që mezi arrin në fund të muajit. Nuk është kjo shtres e mesme. Shtres e mesme me standarde është të marrësh 140-150.000 lekë. Kjo të reja është shtres e mesme. Po jo më se ashtu do ishte 60% e popullatës pra. Po nuk është. Jo pra jo. Shtres e mesme nuk do me thënë shumicë e popullatës, do me thënë të kesh një standard jetese mesatar në raport me botën e zhvilluar. Po s'është me shtres e mesme shqiptare. Tani koncepti shtres e mesme është një koncept që e ka prodhuar Perëndimi, nuk e ka prodhuar as Afganistani as Shqipëria. Kështu që problemi është që pikërisht kur e prodhon Perëndimi, referohemi Perëndimit. Tani një jetë me standarde të ardhura perëndimore normale, siç ka një familje normale, duhen këto të ardhura dhe këto të ardhura po tatojnë shumë. Kjo është shumë e thjeshtë. Duke u tatuar shumë familje shqiptare nuk arrin dot të kapin standarde perëndimore. Është e thjeshtë. Sepse dhe tatimi është një nga elementet që krijojnë këtë problem. Më mirë do ta sqaroj më burr, vetëm 30 sekonda. Nuk është më e rëndësishmja. Po mirë pra dakord e di. Ta sqaroj mirë se është luajtur shumë këtë. Jo një minutë. Po dakord, pra ti ke tjetër gjë. Pavarësisht që po ngelen me këtu, nuk është thelbi i asaj. Zoti Spaho tjetër më burr. Dy më të rëndësishmet lëvizjet gabuara tuajat që prekin masivisht janë TVSH-ja, ulja kufiri TVSH-s, dhe rritja e taksave të banesave. Shtresa e mesme, atëre, të ardhura mesatare, që matet GDP per capita, ose prodhimi përgjithshëm bruto, kjo kategori do të bëjë si do bëjë, për qytetarët, si që ka bërë deri tani. Shtresa e mesme që quhet, të ardhura mesatare, pjestohet të ardhurat e gjithë ekonomisë, për 2.8 apo 3 milion shqiptarë. Dhe del që është ke 3.500-4.000 euro për frymë. Dhe nuk del 1.500 euro që të zotëria. Kurse mediani që quhet në ekonomi, që është më saktë. Nuk tregojmë serios duke ngelur edhe debatuar për njerëz me të ardhura të tilla kur ata të tjerë janë pa bukë. Ata të tjerë janë pa bukë dhe nuk janë pa punë e parok. Dhe ne diskutojmë tilla gjëra. Ky debat doli rastësisht. Po përqendrohu ke ato që janë thelbësore. Nuk është serioze, por ne bëjmë debate të tilla në një kohë që ata i ke pa punë, pa të ardhura, një familje e tërë. Po këtë po them bra. Dhe atje duhet ta bash fokusin. Dhe këto që keni ndërmarket me paketën fiskale edhe të 2018, sepse keni filluar 4 vitet e qeverisë së parë, mandatit parë, po pra ne jemi nazist. Po ne si duam njerëzit do i doni njerëz. Po lemet ata sqaroj gjëra që të bëjmë gjë të qartë, se abuzohet shumë me këtë kondë shtres e mesme. Atëherë, të ardhura mesatare në Shqipëri janë 10 miliardë euro pjesëtim për 3 milion shqiptarë. Pik. Tani, kurse një format tjetër që matet zakonisht botën e zhvilluar është mediani quhet. Shumëzohen sa njerëz për çdo pagë dhe plot pjestohet mes dhe prap nuk i bie aq. Këtë po themun, shtres e mesme nuk është një njeri që merë 7.000 euro, 10.000 euro. Janë shumë pak.
flitet për 7.000 njerëz, nuk quhet e mesme. Duket se e thash mendimin tim për këtë çështje. A taksojnë këta shumë? Për mendimin tim mund taksojnë më pak, sepse mund stimulojnë që nesër të zhvillohet një brezëri që kërkon të bëhet si ata. Kaq. Po nuk janë mes shtresa mesme. Udhës do ishte që të lironi atë pjesën dërmuese të qytetarëve shqiptarë që do paguajnë taksën e banesës. Po vetëm për ata po flasim për këtë po them. Për taksën e banesës. Ka që s'është vendosur akoma. Kështu që ta flasim mbasi të jetë miratuar. Së dyti, mos u merrni me kufirin e TVSH-s. Lërni kaq sa është, sepse do të ketë efekte në falimentimin e një numri caktuar biznesesh dhe në rritjen e çmimeve. Ju do fitoni zgjedhjet pas asaj. E rëndësishme që të fitosh zgjedhjet duke përfituar në kuris të qytetarëve. Okej, faleminderit zoti Spaho, faleminderit zoti Bushati që ishte me mua, Mateo Spaho, dekani Universitetit Luarasi, dekani Fakultetit Ekonomik. Faleminderit për ekspertizën tuaj që sollët në studio. Faleminderit që ishte me mua sonte. Mos harroni ritransmetimin nderuar teleshikues rreth mesnatës dhe nesër rreth orës 14. Kam një lajmërim të rëndësishëm. Qëndroni me ne edhe nesër. I ftuar do të jetë kryeministri Edi Rama. Ndiqni spotin ton dhe më pas siglat përmbyllëse. Natën e mirë. Martën në studio hapur kryeministri Edi Rama. Turp për të gjithë ju, jeni kaq të paditur, flisni për qartë. Ju jeni për të qarë hallin. Për konfliktin me median. Për sa i përket pyetjes dytë, kalojmë te e treta. Kalojmë te pyetja 4. Për kanabisin dhe Sajmir Tahirin. Pyetja, a është i pafajshëm Sajmir Tahiri, do mbetet gosht mendjen time deri kur të marr përgjigje. Për opozitën e bashkuar. O Selmani vllajt, këtë qaj më parë, ty a motrën tonë që u zuj njëjti halli. Për Trump dhe Sorosin. Kush i bën shqiptar për budallej, në fund e ha. Për politikën dhe të ardhmen. Të martën në studio hapur ora 21.